Super! Mirë se vini në Big Brother VIP. Në takimin tonë të së martës, faleminderit shumë që jeni me ne sonte në një tjetër natë fantastike. Gjithmonë këtu në Top Channel me ish yjet e këtij edicioni si dhe me opinionistët Orin e Biaj, Arber Ajdari. Faleminderit shumë publikut për duar trofitjet. Uluni rato, unit, njëtë një bëni edhe ju nga shtëpia, nuk e di pse duat mendoj që kur fillon Big Brother edhe në përshtëpi tuaja ngrijeni të gjithë në këmbë dhe na prisni. Mbas e ja fuz dhe kot, po e di që jeni reatuar aty, duke marrë ushqime edhe duke u bërë gati për të shijuar një tjetër natë e cila do të zgjas shumë, sepse kemi shumë për të diskutuar. Në fakt, duhet ta dini që grupi i Julit, grupi i ashtuquar i vajzave të Julit, ditët e fundit kanë pasur shumë konflikte dhe po përballemi me një shpërbërje të grupit, po ashtu Meritoni dhe Ilnisa kanë përjetuar një 3 ditë në distancë nga njëri tjetri për shkak të vendimit që vllai i madh mori, e kanë përballuar me sukses, por nuk kanë munguar edhe konfliktet mes njëri tjetrit, madje edhe xhelozitë për njëri tjetrin. Ilnisa për Franceskën dhe Meritoni për lidhjen që Ilnisa ka deri diku me Liamin. Egla dhe Jetmiri po ashtu me sa duket janë prishur një herë për gjithmonë, kështu që do të kemi shumë për të folur dhe për këtë, dhe natyrisht mos harroni të renovelën më të gjatë të historisë së Big Brother, atë mes Romeos dhe Heidit. Çfarë ka ndodhur kësaj radhe? Ne zi presim që ta diskutojmë, por së pari do të mbyllim zyrtarisht televotimin. Ku do të largohet mes Ilnisës së Heidit, Jetmirit dhe Ledionës. Do ta zbulojmë vetëm pas pak, ndërkohë shkojmë dhe i themi mirëmbrëma banorëve. Mirëmbrëma yje, mirëmbrëma, mirë se ju gjej. Mirëmbrëma, faleminderit shumë që jeni bërë të bukur edhe gati për të kaluar një tjetër mbrëmje me njëri tjetrin, sidoqoftë një mbrëmje që do doja ta kujtoja kështu. Një vit më parë, 40 minuta pas mesnatë, 25 plumba do të qëllonin mbi studiot e Top Channel, aty ku jemi sonte. Plumba të cilët do të merrin jetën e rojes së godinës ballore pa alkolës dhe do të trondisnin stafin e Big Brother që ishin të vetmit në ato orë të vonë në punë. Një ngjarje e cila fatkeqësisht, edhe pse është shumë e rëndë, është ende e pasbardhur. Një goditje ndaj fjalës së lirë, televizionit të gjithë shqiptarëve që informon, argëton dhe kulturon audiencat në çdo cep të globit. Dhe ndaj për njerëzit që janë mbas kamerave, të cilët me një besim të patroshitur në misionin e Top Channel vazhduan dhe vazhdojnë të sjellin programet që kaq shumë doni, lëvdoni dhe komentoni. Për stafin e Big Brother VIP dhe të gjithë stafin e Top Channel, shkon kjo duar trokitje. Uroj vërtet që ngjarje të tilla të mos kemi më në këtë vend dhe natyrisht uroj që familjarët e Palkolës të ndjejnë dashurinë që ne dhuruam nga studio dhe që u jemi gjithmonë pranë. Një viktime cila ishte krejt rastësore e një sulmi krejt të pakuptim që siç u thash ende nuk është zbardhur. Atëherë miq, ndrojmë pak regjistër dhe i rikthehemi diskutimeve tona të Big Brother. Rehatoni, rehatoni. Një tjetër diskutim i cili ka brenda edhe një të tretë ka të bëjë me Ilnisën, Meritonin dhe Eglën. Dihet që Egla ka aluduar në të shkuarën për izolimin e Meritonit dhe çifti është përgjigjur se me të do të sqarohen jashtë. Shohim klipin dhe e komentojmë bashkë. The
bina nivelin të ndërve ofenduar. Ke for për izolimet, cilat ti ke mendu që i kom kryu. Të cilat ke mendu që i kom kryu. Pa qka nëse ti pra bërshkojsh nga këtu, knashu. Nga mbyllja në mbyllje. Ti do të marrësh ato që meriton dhe unë jam shumë e sigur që gjithë se cili nga ne do marrë ato që meriton. Këtu më rri. Këtu ju punës tani se e latë për gjysë. Bicikletosët, sepse ka lëvizje të pa interpretueshme nga poshtë Jurganit. Nuk flas me burra, më nuk flas me kalamoj shpirti. O kalamoj. O kokëshosha. Kokëshosha. Cirku. Andaj e vetëm. Vjen anash. Ku ti përjetën time me? Di më shumë se shpunde. Po e ikme. Ku i ke koll që timi me kërcënumi? O bjonda. Sa bjonda jemi? Disa më ka kërcënu dhe me punën mua. Ta se e dim që punon në skampa. Po pas kam ishën regle nga punën së më gjës. O i digjova pa, po si vash zës se më duk një idiotësirë. Ti sot ke qenë në mëngjes dhe ke thënë unë do të tesh nga puna. Kur ka ndodhur kjo? Si mund të flasur me një foshnjë që vetëm qande nuk qetësohet? Më ndihmo me kampi. Tup, tup, se s'ke përgjigja. E kthej përmbys. Se s'ke përgjigja. I bie pak. O shpifsa. I abgji. Ku i kemi shekët? Në një pikë ujë. Vetëm ajo që të ka mbajtur lojë janë vetëm shpifjet. Ajo vetëm qan. Ua, të mëshme. Mos mua afro. Ma thuaj pse vetëm shpik? Mos më pëlqen ky mëngjes. Duke shpifur gjesur njët. Shpik tu, shpif atje, shpif tu, shpif atje. Teta Eglantina. Harën Egla, ku e ke supron? Teta Eglantina, Teta Eglantina. Galon. Po bëjnë një mënoj nervozum, shkën ma ka foqen ajo tjetra, ka ka për foqen si fëmija. Në që më rëvë mëkur, kështë ka rëvë këtu? Qa kjo sjele? Dhe i biberon me që mështë? Qa kjo sjele? Kështë këshu më tëjta, të këshu bëjnë me... Ma ka për mu foqen, reagoj shumë keq, më në më më pështë nuk. Po i këmë më zma ka... A si lësht tëjta? Zma ka fëtyre. Je bo glush. Dorën e bën kalamon. Ke dorën pas. Teta Eglantina. Është konfidencial. Mos më kapër fyre po thon. Teta është konfidenciale, nuk duat më të rash. Mos më thirr teta. Mos më thirr teta. Mos vazhdo me më kapër fyre. Mos më thirr. Zemra tetës. Je ke marrë dorën. Mos më thirr teta. Je ke dorën, mos më kapër fyra, je ke marrë. Mos më thirr Dhe ke dorën. Po ma lejon ti. Hajde, hajde, hajde. Po ma lejon ti zemra tetës. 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 Provokon. Ta këtën ti meriton cica. Në një kalamo. Po tem dhe meriton vetëm cica në gojë. Po ti këtë të nonë. O shëm ti. Ti e ti, shive si e. O shëm ti. Shive qaj e. O njeri. Shive qaj e. O njeri. O njeri. Shumë shumë ti. O njeri të meshëm. Shumë shumë. O zemra nuk më banë ma. Se zdel. Nuk më banë ma. Nuk më banë ma. Ishtë mi nuk lakë në zotin. Ta kesh të mundësi. Sa bukur është tja për gjikur. Mund të kemë kur të dalë. Së më ka ardhur akoma që i për të pasur. Vërtet? Po. Unë uroj shumë. Kesh mi kur dalësh, të pastrosh imazhin, kur dalësh. Po pata qep dhe boj. Këtë pastrosh imazhin. E kam shumë të pasë, merë me imazhin ta. Të nga bësh edhe një fmi uroj. Po mundet, mundet. Ti plasësh për cicën fmis. Mundet, për cicën po i plasë ati ta. Jo, ti plasësh fmis ta, të tja për shpëgjitë. Në rënsim nga të rënë të shpëgjitë. Sa duhet fmin. Ase ishë bërë surati në formë qymyri, ati ishë bërë surati në formë pikpytje. Ajo që e kurdis, aji i shkriti si kur me rëzjarë nga jo, punojnë për jashtë, apës të imbliden aty të krevati, punojnë aty. Këto 26 vjetë të jetës saj, vetëm ua ka bërë. Më ka rritur akoma të thot fjallin e parë. Êshtë vetëm tek e qara e parë. Si ke kaluar?
E të nërshme. Pyetja për të tre është kush provokoi kë, po e nis me ty Egla. Po. Situata nuk është aq aq e mirë, Ledion. Ilnisa me djaloshin, zërës e kanë filluar punë, dalin pasi zgjohen bashkë, këto ditë nuk kanë qenë në krevat, po pasi lën krevatin, zgjohen dhe qëllimi tyre është të vinë, të më gjejnë ku jam, të më ndjekin dhe të më bëjnë një faktur në aq sa munden, për të më nxjerrë nga vetja, për të më nuk di çfarë kënaqësie gjejnë në fjalët që thonë. Me njerë pas si unë u shpreja, do më thënë pas si ndodhi rëfimi me Julian, të dy, ajo ka qënë mbrëmja pasartëse, të dy më bënë një mini gjysh të vogël nga krevati, pamjet janë pak, po ka qënë historia me gjatë, duke më zënë emër, mbi emër dhe punën ku punoj, duke dhënë do më thënë location-in tim, vendin e punës, vendin e punës, gjithë shka, dhe duke më thënë që ne do takojmë i jashtë, duke thënë Ilnisa, më kanë bërë të ndihem keqë, me thënë të drejton, unë mundohem të viktimë i kod palirë, të mbajem e fort, apo të dukem e fort, në momentin që i përgjigjem me debat fjalive të tyre, apo sulmit të tyre, por me thënë të drejton, më ka rënduar goxha. Nuk është një situatë që mund të mbaj lojën e këtyre kalamajve kopshti. Nuk e vlerësoj fare sjelljen e tyre. Më ka rënduar, jam munduar me aq sa jam mundur të përgjigjem duke heshtur për pjesën më të madhe që kam pasur në mendje apo më ka ardhur. Po ti gjithçka që ke në mendje ti e shfaq, çfarë mund të kesh tjetër në mendje, se nuk e kuptoj. Imazhet u paqartë që Ilnisa pardje apo dje më kanë ndjekur këm pas këme në përpishin për disa minuta rresht, duke më detyruar të ndaloja dhe të flisja sepse ajo donte që të flisja. Me meritonin nuk jam shumë e qartë çfarë ka që më vjen pas duke më thirrur teta, zakonisht teta ne u thrasim njerëzve të cilët kemi nga fëmijëria një ja shoqja e mamit, nga fëmijëria një kujtim se na kanë rritur, dhe unë nuk ja kam dhënë këtë konfidencë meritonit, dhe për t'i bërë të kuptonte që kjo është një konfidencë që unë s'të kam lëshuar duke ja kërkuar disa herë me fjalë që mos ta bënte, i jam afruar dhe i kam bërë gjestin më të dashur që kemi në shqiptarët, që ua bëjmë fëmijëve, të keqen teta aty, gjë që nuk i pëlqeu, dhe unë e dija që nuk do i pëlqente, sepse ai nuk e quan vetë fëmijë, dhe sigurisht nuk është një fëmijë, por po sillet si fëmijë. Pra, teta jo, ndryshe ti do kesh një trajtim tetet, ndryshe ti do kesh një biberon në gojë, ndryshe ty dikush të ka harruar në këtë ambient. Dëgjon veten si barbush, o Egla. Ndryshe? O Egla, si po të shihim më një gjë shqiptare, o Egla. Ilnisa, dhe kjo meritonit nuk i pëlqeu fare. Ju mora reagimin që doja se në fund të ditës e kisha mbi kurriz gjatë gjithë kohës. Dhe nuk e kuptoja çfarë do. Ç'është prajmi për ty me motor? Ilnisa, për ty kush provokoi kën? Ledion, të them të drejtën, unë deri më tani e kam treguar veten. Mendoj se jam njeriu më transparent, edhe kur bëj gabim, edhe kur nuk bëj gabim. Po në rastin konkret, në ka njeri, që jo mua, po të gjithëve u bie në qafë, është vetëm Egla. Ta them seriozisht, ka mënyrën e saj të interpretuarit situatat e saj, që janë ato që janë, që janë ato që shohim, dhe unë nuk di të kem shkuar në një herë, të jem zgjuar, apo të kem vazhduar ditën, dhe të jem kapur pas fustanit të Eglës, apo teta Eglës në rastin konkret, dhe ti kem rënë në qafë, apo ti kërkoj në mëndje, duke mbaruar, se je gru 20 vjeç, kem gocën sa mua, jo teta Egla mu, është konfidenciale, teta Ilnisa, e kam gocën sa ty, po, e ke gocën sa mu, ke gocën sa mu, po, sa ty e kam, po, pra po, po, sepse ti sa pra pranove që je një fëmija, po, jo, pra ta e kam sa ty, se si e shkoputur nga fëmija, nuk e ketë të konfidenciale, të ketë forma komunikimit të tjera, ura për të shkuar të kato me Eglën është tërsishe pa mundur. E kam djekur nga pas atë ditë të djele, për të vetëve në arsye se ishe zgjuar në mëngjes me një ide të re dhe ulurim dhe në përshpi duke thënë Ilnisa Agolli do me ishin nga puna. Unë sta dim bi emrin fare. Një poshtë të tilë nuk dit jenë. Unë sta dim bi emrin fare. E qytetare parë, ndër qytetar, asë të punoj për mua. Por video ishte shumë e qartë, Ilnisa. Dhe asë marrit e Eglës të tila të tëmë të drejtën. Duhet të do pishemi për jashtë. Eglës të përmblet pak edhe anën e saj.
aq pak sa ka. Meriton. Porno. Pam një shkelje syri para se të filloje me Teta Atlantina. Po. Kush provokoi kë sipas teje? Po kthena pas, po duhet të tregu që para se me flej Teta Atlantina gjithmonë që zgjohet pas 14-15 ore edhe. Unë më igla Meriton. Na thot neve mos flani, mos foni. Do sa jul deda. Ngërhat gjithë natën dhe nuk i thot asgjë. Po, e gjeta Atlantina ka qenë ajo e cila mund t'i shpjegosh Meritonin që unë megla në këtë format. Kam përshtypjen nëse Meritoni nuk e ka të qartë, unë nuk jam as kush për të shpjeguar Teta prap Ledion. Mund t'ia rishpjegosh nëse nuk e ka kuptuar këto 48 orë të fundit. Sepse do jetë ti si bebë në këtë shtëpi dhe kash. Jo nuk do flasësh nëse nuk di të sillesh. Nuk e për të folur dot Meritonin nëse nuk di të sillesh. Gomar. Je çuni keq shumë. Jo. Igla, të kujtoj që ju referove, edhe ti ju referove Meritonit pak për para jo në emër, kështu që në një kuptim po të kthen të njëjtën përgjigje. Faleminderit. Dialosh, pra. Po. Etiketime të ndryshme të cilat i ka bërë. Është dialosh. Për të dialosh mund të ketë një... A je... Qfarë? Konotacion... Konotacion... Zonë që i të tjetër se shqepne. Jo të dashur. O i zonë. Aha, kuptova. Po i dashur? Etiketime të tua, të cilat ti mi ke thonë mu, une nuk umron në nivelin tënë. Po nga ona jonë Teta Atlantina është respekt. Për shkak se, ta tregoj si ka fillu debati, për shkak se, ke mundu më aprish imazhin, dhe fillove duke thonë, shtine kokën poshtë, beberosh, ciciran, cic, më falë, Ludna, se s'falë, kokën poshtë të tjera. Po, pasi më t'ishtë bëgjushje, pasi më t'ishtë bëgjushje nga krevati me nisën, pasi më treguat burgun me nisën, pasi më treguat përgjegjësitë që do ke njash në përgjyqtar me nisën, pasi më ofruat avokat me lekët e tuja me nisën, më gjetët avokatin, më bëtë gjyqin dhe më futët në burgë. Këto keni bërë atë natë. Këto keni bërë atë natë. Të keni tur kokën tënde. Të keni tur. Ne kemi njerëz që na shohin dhe sot janë në kokën tënde. Po përdor më fal Nisa histori cilën ka dhe me familjen dhe ja fal. E shef si funksionon që mundesh për pak kohë me prish imazhin sepse je përballë një gjyqit dhe turoj gjithat mira. Por dhe kjo është vërtet. Por ndodh që edhe unë ndoshta edhe tjetri mundet më përballë me gjyqin dhe ja bëna me dia. E shef që s'duhesh më mundu më ja prish imazhin tjetrit. Avokatin do ma pagush tani do mbash fjalën apo jo? Do ma pagush avokatin si shtetë mbrëmje apo jo? Atëherë miqtë mi, imazhet e asaj mbrëmje, edhe pse ne nuk mund t'i fusim në këtë klip për shkak se vazhdon të përmenden me emër mbi emër njerëz nga jashtë, janë parë nga miliona që shohin këtë spektakël. Unë do doja shumë që të dija opinionin e opinionistëve tanë në lidhje me atë çka të tre thanë. Kush provokoi kë, se në fund të ditës është një loj provokimesh aty brënda, sa i përken të paktën kësaj marrëdhënie në tresh. Unë kam ndjekur këtë marrëdhënie të tre palëve. Është vërtet që disi më aktive ka qenë pas atij primi, ku provokimet janë shtuar pak ndaj Eglës, të cilat nuk i ka lënë edhe ajo mangut, me njëherë pas asaj nate. Tani, për mua ka disa momente që është kaluar ai limiti i normalitetit, sipas sigurisht normalitetit tim. Dhe fillon që kur kemi të bëjmë me deklarata që mendoj nuk e ngrejnë figurën asnjërit për tyre, përveç se ulin, jam munduar shpeshherë që të mirë kuptoj edhe ditët e gjata që kanë brenda shtëpisë. Dhe gjithashtu, herë pas here, jam munduar t'ja rikujtoj banorëve se të gjitha këto veprime, provokime që kanë kaluar ndoshta për te i limiteve rëndojnë mbi figurën e tyre në fund të ditës. Për shembull, të thuash ule kokën për shorganit, unë mendoj që ata dy si çift duhet bëjnë ai gjë mbi organ. Pra, nëse kanë për të bërë ai gjë ata poshtë organit do ta bëjnë. Së dyti, kam parasysh Ilnisën ku kalon më një herë nga njëshi shkon tek 10-ta, duke kaluar çdo kufin të njerëzillëkut kur flet për fëmijët. Kur fletit ti s'ke fëmi... A shumë arbërë, e shikon të arsysh me të thuash këto pas një morje ditësh të sagatuara drejt imazhit tim nga Egla, duhet, po unë pa tjetër që do t'i them, do t'ja rikujtoj Eglës. Duhet që minimumit të... Duhet që minimumit... Duhet që minimumit të mbaroj komunikime dhe pasaj mund gjesh edhe ti gjëra tuat. Ashtu si që mund të mund bie dakord me të kapurur nga faqet. Pra, nëse ke nisur një diskutim dhe nuk e përballon dot, nuk t'je pas kusht të drejt, shkosh dhe t'kapësh tjetrin nga faqet. Kur e kupton shumë mirë që është një gjë që ai personi përballë nuk e ka qef, se këto janë situata që nga këtu lindin konflikte më të mëdha pasaj.
dhe jemi detyruar për të komentuar në vështirësi të madhe sjellë këtyre banorëve. Për mua është e vërtetë që Egla është një lojtare ku shpeshherë provokon deri në limitet e banorëve që ka përballë, por në prime të rriqet. Kemi të bëjmë me një lojtare që në prime tregon më maturi, tregon më qetësi se çfarë s'bën zakonisht brenda shtëpisë. Pra, do të them që në prime të rriqen të gjithë. Po, pjesa më e madhe, po mua më reflekton më shumë te Egla se është lojtare aktive në gjërat që bën daily brenda shtëpisë, në përditshmërinë. Në çfarë sensi ai bër? Më ndihet se nuk ta kuptova të rriqen. Je më i qetë në prime, mundohet që për shembull ofendimet edhe ti ilustrosh pak më mirë apo ti tërheqesh. Ka një fjalë, ka po. Arbër. Ndoshta rrëfimi që bëjmë mbi atë që më ndodh është i qetë edhe kaq, por në momentin që më ndodh, unë shpjegova për çfarë preka meritonin nga faqja. I shpjegova një gjest dashurie që bëjnë ndaj fëmijëve. Nuk është gjest dashurie. Dhe nuk është. Vjen keq, por nuk është gjest dashurie. Për mua ti ke pasur gjithmonë, ashtu siç thash, atë që Ilnisa tha për ty, që për mua është totalisht e pavend, është një gjë që se ndoshtë, e di pse vjen kjo, kjo vjen edhe se nuk diskutoni me njëri tjetrin. Dhe meriton. Sepse me sa kam dëgjuar unë, më fal. Me sa kam dëgjuar unë, ta mbaroj të lutem edhe diçka tjetër që the, ti thuash fute kokën poshtë organit, sepse poshtë organit nuk bën gjë tjetër. Ishte pasi këta dy njerëz më bën gjyqin nga krevati i tyre, më dhan dënimin, më paguan dhe avokatët dhe un jam prej mishit dhe prej gjaku Arbër dhe në fund të ditës nuk di çfarë të them më. Prej mishit nuk di. Arbër, si pas teje, a ka një, sepse Enkas i pyet atë tre, kush provokoi të? Nga ajo që ti ke parë dhe nga mendimi që ke krijuar, kush provokon kë? Tjetër gjë se çfarë ndodh mbas si... Si nisi po thua. Si, jo, kush provokon kë në këtë treshe? Por, të kjo treshja... Të dyja palet kanë provokuar. Të kjo treshja pash një tendencë të meritonit dhe Ilnisës për të angazhuar pak me Eglën. Pra është angazhimi i meritonit dhe Ilnisës për të... Okay. Ori, mendimi ytë në lidhje me këtë është gjithmonë tema kush provokoi kë. Pastaj, çfarë ndodhë rrugës e promokimeve, nuk dua t'i shkoj ma asaj spirales, lizës në botën e qudirave, se qudirat e këti edicioni nuk përfundojnë. Më barojnë. E vërteta është që unë mendoj që i gjitha ka ardhur si një mundësi edhe për gjuar pak Ilnisën nga gjumi, ose më sakt, ai nominimi e zgjoj Ilnisën nga gjumi edhe bashkë me Meritonin, ashtu si që ata të dy, kjo nuk është kritikë, është kompliment, i kam parë që asë një herë nuk e edhin poshtë njëri tjetërin dhe janë në një sinkron fantastik, do thoja unë si qift në gjitha situatat që ndodhin dhe kjo është për të duar të rokitur, por në këtë rast edhe si lojtarë edhe banorë brënda shtëpise kanë përdorur për të marë vëmëndje për karshi Eglës. Mendoj që ky debati është jashtëzakonisht shumë vulgar dhe asnjëra nga palët nuk mendoj që ndihet krenare teksa e sheh veten dhe nuk mendoj që as Ilnisa që është kaq shumë vajza e fjalës dhe e penës kur dëgjon veten teksa i thot Eglës që ti s'bën fëmijë, ka lënë Zoti pa fëmijë dhe Zoti lë vetëm, ndihet krenare dhe ndihet letrare dhe ndihet akademike. Ashtu siç edhe nuk mendoj që edhe Egla nuk ka një reflektim nga çdo sherr që bën që mund minimalisht të ketë një hap pas në mënyrën se si godet, replikon, dhe si që kam thënë për çdo prime, që është dinake për që ne kujdeshme që mos ta kaloj ajo masën, po ta kaloj gjithmonë personin për balë. Ori, dua të përgjigjem vetëm me një batut. Unë në përgjithësi në këtë shtëpi, sepse dëgjova që the sherrët që bën, nuk kam filluar asnjë sherr, u jam përgjigjur sherrëve që më kanë ardhur. Wow. Provokimeve, por nëse ne diem në vëzhgimin im mbi atë që përjeton. Ti jeni. Kam një pyetje. Kam një pyetje. Për ty, Ori, a nuk mendon se Egla e kalon masën si në rastin për shembull që i thot i nisës mësoj pozicionin X? E kam thënë që Egla dhe në shumë sherre të tjera me banorët vjen se sapo thënë nuk e kalon masën, Arbri tha të njëjtën gjë shumë i kujdesshëm me masën. Pra mendoni se Egla nuk e kalon masën? Unë kur flas mendoj që sigurisht që çfarë kemi thënë edhe si përsërisim gjithmonë. Unë kam thënë që Egla e shkel vjen e kuqe dhe madje i hyn me të dyja këmbët përsipër vjesë kuqe. Por
personazhi banori, personi që ka përball, gjithmonë shkon dhe e kalon ja 10 hapa më shumë. Dhe ngelet evazive, pastaj të diskutosh për reglën që po, për gjithë banorët e shtëpisë është e bezdisur, është luftarake, është ngacmuese, është stresuese, i ngacmon, krijon sherrë, krijon debate, por pra, në një kuptim ti thua që Egla po qëndron brenda shtëpisë. Egla hedh një grep dhe ata bien në graskën e saj, po. Edhe kur nuk e inicion ajo. Po, në momentin që meritoni, do kishte kthyer të njëjtin veprim Eglës. O jo, do kishte bërë në të njëjtën formë, do. Me kap njëri nga faqet e Eglës, do të ikim ne të gjithë nga këtu. Egla. Egla, ti mund të tregoj 75 karaktere të ndryshme. Egla, para dy javësh këtu, vetëm pati një zgjatje të dorës nga jetmiri te pishina, edhe 72 orë tha, më theri, më bëri, më... Që mos kishim replay-in aty, të gjithë të bënim tifo për Eglën. Po, pra, po, shiko qa bën Egla. Egla, një sekundë. Egla, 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 shkon. Meriton, meriton. Dëgjoje pak të që dua të them, se ndoshta e kuptoni lojën. Egla gjatë gjithë sherrit, atë tetën që ti i thoje, e nënvizonte 45 herë. Dhe sot gjëja e parë që tha në prime ishte që ai më thot mua teta dhe si një tetë me një fëmijë, unë e kapa nga faqa. Këtë ju manipulon Egla juve të gjithë në çdo situatë në lojë. E zbeh masën asaj që ju thot dhe amplifikon sulmin tuaj. Që ju përgjithsisht ose në tension ose në nerv përgjithsisht e qoni disi për te. Këtë po mundohem të them unë, kshu e sho? O, zemra ime ty, pa. Okej, po ju lë me njëri tjetrin, bëdhëm lidhen me shtëpin, dhe ju kujtoj që të merë një ofertën e këti 20 vjetorit të digital me ullje qmime deri në 20%, ku Big Brother VIP është i përfshirë në paketat 12 mujore, familjare dhe premium. Ne, miqtë mi, do të shkëputemi për pak publicitet dhe më pas kur të kthehemi do të shpëtojmë tre nga ata që janë në televotim për cilin ju keni marrë vendimin duke votuar. Qëndroni me ne, mos u largoni nga Top Channel. Ja të i kthehemi dhe do doja shumë të falenderonin Vodafone, rrjetin më të vlerësuar dhe certifikuar nga disa institucione ndërkombëtare. Vodafone, rrjeti numër 1 në Shqipëri, kudo dhe gjithmonë me ne. Faleminderit për mbështetjen ndaj programit. Ne i pam yjet tanë në debate sipër, me sa duket Francesca nuk është shumë e lumtur me sqarimin që Ilnisa dhe Egla kanë dhënë karshi saj, edhe shikojmë në këmbë me gestikulacione, ndjekim pak sekondën. Po është kujt? Po është kujt? Po është kujt? Po është kujt? Dite nuk më bëjt bon fare për familjen tata. Edhe mu nuk më bëjt bon fare për ty dhe kush e ti kush të pyeti. Ti po më rri me mua. Rri aty majë të hëngësha veshët gjithsesi se i ke shumë të bukur. Rri aty. Të hëngësha veshët e glaqër. Se i ke shumë të bukur. Ka gjithë tush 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 Ti je turpshme. Ti je turpshme. Banori jam sërish me ju pas këtyre komenteve kanibaleske të denja për një film me Hannibal Lecter. Vijojmë me programin. Çfarë ke, Francesca? Jo, po nuk është normale që të më përfshin mu më këto gjëra dhe të më thonë gjithë shka, të më thonë mu si kur unë kam diçka me meritonin. Tani më vjen keq, po zonja i nisën që ka një gjelozi ka që të madhe brënda vetës e saj, sa që në momentin që dikush i flet meritonit, ajo mbytet nga kjo ndjenjë edhe zdi se që po kush e tha, kush e tha që ti... Kush e tha këto, o Francesca, kush e tha? Po nuk është normale kjo... Moj, kush e tha, lëre është normale? Normale, asë është normale. Të gjithë banorët me rrëmë, nuk është normale. Po, o Francesca, Francesca, gjelozia nuk është në rastin konkret, besoj e sjaruam që gjelozia nuk është romantike, është gjelozi vëmëndje jenë. Pa jo, që ta nuk duke që ke burë me kjo gjëpë, po duke që të shkeme te, duke që të shkeme te. Atere për të ullur pak tonet e Francescës dhe të tjerve, është momenti për t'ju
mbuluar me dhurata. E janë me mua në domën e surprizave. Sepse ka për të gjithë dhe sonte ka më shumë se sa kur. Quality Pharma sjell për ju Lovren, made in Italy, bestseller në gjitha farmacitë italiane, një gamë të gjerë make-upi dhe skin care-i. Atëre, Romeo, qërpik falso, vlaj, qërpik falso. Atëre, ideja është që mund të merrni sa të doni, pra janë edhe ato që janë kështu në ekspozitor, mund t'i merrni edhe ato. Pa limit. Qa është ajo? Collagen Repair. Po për me dhe Collagen, po ku marrë veshë nga ato? Collagen Repair. Okej, Collagen Repair. Për quna të? Ka kapa, tjetër më djamë, si s'pas, ka kremra, ka... Në qa përdore dhe dhe? Shumë nga kjo që është këqenë buzët, ku të fajnë, dimër... Collagen Repair. Korektor për sfratët e syve... O po marrë një labelo. Ashtu, se është dimër, është dimër. Akoma dimër. Faleminderit. Mos harroni që... Made in Italy. Brandin Lovren, Made in Italy dhe Quality Pharma e gjeni në çdo farmaci në Shqipëri dhe së shpejti edhe në Kosovë. Atere, mbushni xhepat dhe çantat, merrni sa më shumë se s'keni më kohë, kështu që mbushni sa më shumë xhepat, çanta, fusni, nuk ka problem. Nuk ju vjen më ky shans. Merrni edhe një gjë për orin, se nuk e kanë sjellë gjë në studio. Ja do lyen duart. Faleminderit juve. Pa me rak se produksioni do kujdeset që do t'ju sjell dhe të tjera, më thon, nuk ma gënjen Big Brotheri. Faleminderit. Maska goca, mini maska se s'kam marr. Buskuqja, ku ishin buskuqja? Ku janë buskuqjet vërtet? Ky është makti i çdo burri. Nuk e di a ju ndodh edhe juve, po mua më ndodh. Sa herë që dalim jashtë shtetit, nuk e di se sa shumë make-up-ra dhe lapsa dhe gjëra duhet të blejmë. Dhe përfundojmë duke pirë gjysmë pakete jashtë aty dyqanit qishet. A të ka ndodhur kjo arbë? Gjithmonë. Ne sa herë që marrim pushime, është ua sa mirë do ikim me pushime. Jo, është ua sa mirë do ikim të blejmë make-up-et. I morët, ktheuni në salon, se kemi gjëra për të folë. Ja, nuk ngopën. Okej, kjo qa është kjo? Ja, nuk e nërë. Miri fërën, shumë. Lovren, busha. Të gjithë mund t'i qoni në salon, për momentin mund t'i qoni në salon, nuk ka nevoj t'i lirin këdo ma e gjumit. Morën? Morën, gjënja, ma për t'lëshë. Më jebë së s'mora si mazë. Ma, pra. Ha, mo zemra. Ju lutëm të gjithë në dhomën e ndenjes. Atere, kush nuk është në salon për 3 sekonda, shkon direkt në nominim. Në televotim sonte, i bie të shkojnë Julia, Roza, Francesca, edhe Rike. Sa kemi marë, zot. Asi më vini kështu si shënde dherë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Në të tila raste u ashtë përblefshim. Lezioni kemi mbushur çantë ato, zot. Mirë bët, për këtë punë përpiqemi. Rike! Po si ka mundi dhe në zarf, mirë në zarf, po dhe në prajnë o zëmra. O Rike, Rike. O Rike, si ishte ajo kënga me Lesh Fabrike? E pyet Juli në prate, jo mua. E ka shkruatur Juli. Me qënë sëra fjala të Juli dhe Rikja, shumë prej banorve brënda asaj shtëpije kanë menduar gjithmonë
që Juli ka një grup vajzash që i ka mbas vetes. Madje ndonjëherë kanë hamësuar edhe që Juli përdor vajzat në thonjza gjithmonë për të luftuar betejat e veta. Edhe Juli vetë sa herë që bëhet ky koment, thotë që po pse jo në fund të ditës nëse është ashtu, pavarësisht se zyrtarisht nuk e ka pranuar asnjëherë që ekziston një grup i tij aty brenda. Pra ka gjithmonë relata të mira me disa prej vajzave si Lediona, si Eriola, si Eroza, si Rike, por asnjëherë për ta konfirmuar që ekziston një grup i mirëfillt mes tyre i udhëhequr nga Juli. Mirpo, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre tre ditëve, vajzat e Julit, Julis Angels, janë rebeluar në një kuptim dhe kanë filluar përçarjet e para të grupit. Me sa duket, Lediona nuk është më dakord me të, Lediona gjithashtu ka debatuar me Riken, Eriola në një kuptim ka filluar të dali si qeveria e Nolit më vete, e kështu me radhë. Shohim pa klipin. Juli është koka e një grupi të madh vajzave. Mund të komandoj lojën brenda kësaj shtëpisë me këtë pozicion që ai ka arritur. Sa shoqe kemi? Katër shoqe. Ke Rika, Rozën, Lediona dhe Eriola. Këtë sa jap si informacion. Egla është shoqja jote? Jo, Egla është kolegja ime. Vocat me cilat rri unë, që është Lediona, Eriola, Roza, Rikja, për mendimin tim janë vajza shumë të forta që din ta luajnë vetë këtë lojë. Tani ti nuk më bën dot mua për budallaqe, sepse do sulmojnë në grupe, nuk sulmojnë vetëm. Ti dhe Lediona dhe me ka ku fletë Juli me Francesca. Edhe gocat e shofin si kur ti do me rritë me zarë. Nuk është se i ka marrëdhëniet on top me Jetëmirin që të afroj njerëzit e Jetëmirit e të Juli, do të hash një ditë. Ka ish po të tamë. Mirë. Se po bënë shumë gabime. Tu s'kemi hy me bo asë shoqni, asë krushi. Unë me bëjën ti, pa mofta dhe tuja. Pa, nuk bëjën. Bjen. Që përstoj të vetëm? Po, asë usilës. Juli do vetëm të rekrutojmë. E vërteta është e firmat po të mbajnë me bukë në shpi. Të ta të lëshojmë firmat të të këpik shumë. Ja, si edhe do majtë ju, po. Këpik e po taqë. Ai ka frikë që nëse gocat merren me mu dhe ne merremi me njëra tjetën, ati i hikën e gjithë loje prej duresh. Qa pëndohë me Ledionën në shoku dita? Asë një gjemë, jo, lirë, është më bitë kote. Që kur u riktheva me biletën, pash një ndryshim të ajo. Ore, nëse do me mra, unë të regoj venin. Unë kesh Rike si kam thënë kajqë. Shifi gjërat si qëmë për të parë. Rikja është shumë e zjuar, mos ndoshta i ka marrë parë si është të fjallit e mija, dhe Julit si ka ardhë mirë kjo gjë. Si e glasile Diona, po më bështesi njëra tjetër këndri njësës. Por aman, unë nuk harroj qaj ke bësho që stime dhe qëmë ke thënë mu. Po? Ka lojën e vetë ndoshta edhe zdu t'i ndërhyte loja, po mirë nuk më vjenë. Do është ashtë pozicionimi nga në në Romeo, se dhe ishe gjërat si Romeo. Êshtë sikur unë të mbështes nese pas nesër e njësa. A nuk del keqën e vetën, a shuko del vele Diona. Unë nuk e kam përcirë në lojë, se po duaj përcirë dhe e bëjë Riken brenda një ore, bam, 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 në cirë blof. Në shofë që është pozicionuar në kraun e Romeo. Këti me radhën së jetë Rike nga i. Bëjë me. Qëse Rike afrohet shumë e Romeo, do jetë eliminuar e radhës. Jam e lartë se Rikja. Lartë jam. Do të tregoj që ajo e një lojën dhe Rikja ajo. Dhe unë kam i bindje që Lediona mund dali nominim. Ku do me gjithë fjallët pasaj nëse dhe Lediona? Po ma nuk jenë në pjesë e grupi nëse grupi të së të donë, Lale. Që cu? Juli, jepi në në këshila se Rikja, se se ke interesi. E jesh banë epiteti dinake, por nuk e shofa ish dinake të zgjuar. Ish kam një për e ndjenje, se mos ndoshta një dhe dhja dhe afusim Juli një dit. Sa të lumë të rajanë, më zotë i ma që drejtojnë nga dikush. Këtë nga ga gjithë. Erdi djemë, thapë, që a jetë mua betë ta Franceskës? Dhe e shofë sot në dërë të bo mua betë të Franceskës. Po me Franceskës kam pas debate që ke pas, ti ke thënë gjithë mund që s'kam simpati. Por Ike, ti ke një problem. Jo, dhe ti e ke probleme. Ti nuk më dëgjonë. Jo, jo, kam dëgju, osa t'kam dëgju, bond kam dëgju. Mu mos më bërtit, mos e marë për mos respekt. Kush më kam bërtit, mu i kam të regu venin unë, më revesh. I kam të regu venin. Kam vën duke disa gjëra që s'më pëlqejnë, edhe po nxjerrin natën, se i ke dal kundra. Ti na e kupton që po prish dhe marrëdhënien t
ton ajo si që nisi me qiftet. Po tani kush u shërikja më dali kundra musë. Unë jam Juli dhe gocet e mjes më dalin mua kundra. Kjo është e gjitha. I harrojnë pjata që janë thy. I harrojnë që në tha ordinere të të konçme. Kush i harrojnë pjata që janë thy? I keni në rrugë më thuj mua, mu drejto mua, kush i ka harrojnë? Jo, pje veqë zemër të kam pa. Mos u fut më. Qa halli ke ojo, ku qa duket vetë? Po, mos u fut më më bërë. Normal do përfshim si astja sa skush me më thonë mu më fungarit. Një futu, futu për haqës. Edhe atë që ka tentu me bërë, Francesca në qifte sa po e bëri. U fut dhe të grupi jotë, edhe i lumt, bravo! Unë do mere me te aq shumë sa i vazhdon të bëjnë të loj të shëmtuar dhe në dorëzohem, Juli kam të me mu. A di me e bërë këtë loj apo s'di me e bërë? Di me e bërë, po nësha se bësi ti se cili ka mënyrën e vetë. Mos me ndo me zë. Nga lër të me në themi, me ndimin tonë. Do flasë si dua unë, i pëlqen apo si pëlqen dikujt kjo gjë, ik. Ta shi ju t'ju tregojë një se si dë shkatoj gjitha mua betet. Mire, jule. Oke, ndjes. I ka nevoj pra ato goca, dhe nëse me ndona i që Francesca Murati nuk ishe këtë gjërë dhe doja toleroj, e shumë i gabuar. Atëhere, për t'i dhënë edhe pak më shumë kontekst historis, përveç asaj që ishte përfshirë në klip, duhet të kuptoni që marrëdhëniet midis disa prej vajzave gjatë këtyre tre ditve, por mbas edhe pak më herët se aq, kanë ndryshuar disi me njëra tjetrën. Dua të them me këtë, Lediona për shembull ka filluar të ketë një raport me Eglën për shkak të historisë që Egla ndau të martën e kaluar. Dhe për atë arsye ka filluar që të rrimet të dhe të shkëmbej dy fjalë më tepër. E njëjta gjë ka ndodhur me deri diku Riken dhe Francescën që kanë filluar të rrinë pak më shumë, madje Rikja. Po, dakor. Po jo, po them për t'i dhënë pak kontekst duke u nisur nga të gjithë të tjerë. Dhe ka filluar të rrinë. Po ashtu Rikja gjatë këtyre ditëve ka ndenjur pak më shumë edhe me Romeon, diçka që Julit me sa duket nuk i ka ardhur shumë për shtat. Po ashtu do doja të thoja që Francesca, e cila konsiderohet si një lloj aleate e jetmirit nga disa prej vajzave, si në rastin e Riolës, interpretohet si një njeri që po përdoret nga jetmiri për të prishur harmonin e grupit që ishte. Unë duha ta nis nga juve vajza, si fillim. Rike, a të duket, do me thënë nga jo që pej në klip. Të them të drejtën. A të duket normale kërkesa e llogaris, duha të them. Jo, nuk kemi bërë asë njëherë kërkes llogarie. Kam baruar prajmi i sështunës. Po. Edhe unë kam vret një gjë që në dhomën, po sulmonin të tre Ilnisën. Unë nuk kam fare simpati për Ilnisën, absolutisht, por nuk më pëlqeu kur bëhen këto sulme në grup. Po, ti Lediona dhe Riola, a i ke thënë Julit që je duke faktorizuar Francesca? Jo, se kam përdorur kur, kam thënë vetëm se ke simpati. Faktorizuar, jo, kam thënë se ke simpati. Ua, po ti bëjë forcojnë, ke thënë. Ti tash mos më vetë fjallë në gojë. Ti dje e dhe për Francesca. Gjithë si, pash këtë reagim, edhe thash mua kjo gjë nuk më pëlqen pavarësisht se unë nuk kam simpati për Ilnisën. Më shpjegoj që e mbështeta sepse tha për punën e gjyqit, që thash, okej, bravo, të qoftë, të nesme, nëzgjohem, edhe shikoj, po ke shkallët të njëjtat persona që sulmonin Ilnisën. Dhe shikoj Eriolën që shkputet. Shkputet edhe vazhduan akoma sulmin. Çfarë problemi ke këtu ti se kuptoj? Mua nuk më pëlqen. Unë shkputa për qendrimin tim. Atëherë urri me Julin, po kur nuk kemi bër lojë së bashkë dhe kur Juli ka debatet e veta, un kur nuk ndërhy ose kur un kam debatet e mia, ai kur nuk ndërhy. Juli gjithashtu të ka thënë ty që ti nuk mund të rrish me Ilnisën, nuk mund të rrish me Meritonin. Po jo, ishte me shaka. Ishte me shaka. Është e kundërta sepse Riga her pas here thot mund më thot mua duhet të mbaj qëndrim. Dhe unë i them, edhe ti Rike s'mban qëndrim dhe në qo se ti s'mban pëse ma kërkon. Po, ka qëndrimin që ti duhet të mbash, si pas disa prej bajzave është qëndrimin që Juli duhet të mbaj me Eglën, me të cilën, a i ka vazhdon të ketë një raport, pavarësisht se Egla është përplasur me disa nga bajzat. Por vetë Rike ma ka justifik mund të dhe atë. Të flasë, Letion të lutë më letë të mbaroj. Unë nuk ka fitem nga Juli, sepse Juli me Eglën ka pas gjithmon këtë raport, që si që si dhe ta jo ashtu
sidhe dhe ai. Ier janë miq, ier kundër njëri tjetrit. E kam pasur gjithmonë. Shikoj ndryshimin ke Lediona, pasi më thot mua që ti nuk i thua kur mendimet e tua, i thash çfarë po thua, unë mendimet e mia ti them të marr vetë edhe ti. Jo, çfarë të thën ti patata me Lediona? Më thot, më tha, ti mendimet duhet i thuash para të tjerëve, jo vetë, sepse aty nuk ka telekamera, sepse keni vetëm në stacione. Okej, dhe unë jam zier jo e vlerësuar, domethënë unë ti them mendimet e mia veç për mos më të vënë në sikletë para të gjithëve. Sepse të duan për skema o zonë, se kupton. Të duan për skema. Lediona, Rike pretendon që në momentin që ti ke një opinion për të ndarë me të, t'ja thuash kur jeni duke e bërë bisedën në grup, mos ta marrësh më vete, dhe ajo ka menduar që ti duke bërë këtë gjën që e merë më vete, kërkon që të tërheqesh vëmendjen ke vetja jote dhe jo të valutosh marrëdhënien që ti ke me Rikën. Jo mua, jo ta marrua. Nuk e kam vlerësuar të çka unë nuk kam gjelëshuar. Jo, jo, Ledion, unë i kam thënë kur bëhen debate në grup, jepe mendimin, sepse Rikja i merë të gjithë veçmas, varen nga situata dhe nga lloji debati. Sepse Rikja thot që është për mua është më e rëndësishëm raporti njerëzor, se sa që është loja. Se varet një atë plasti, atë plasti. Jo, varet nga debati. Jo, nga ste. Një moment, të digjojmë Ledionën, të lutem. Unë kam një karakter që nuk influencon. Po, po, qartë, qartë, e kuptuam, e kuptuam, Ledionën. Rikja ka... A mund të flasë? Lediona, të dëgjojmë, po. Rikja ka një problem. Gjithë kohës, në shtëpi, shef njerëzit me kërrin. Dhe gjithmonë thot, pse nuk mban qëndrim, pse nuk mban qëndrim. Dhe për t'ja thënë këtë, që ja hedhë poshtë atë që thot, shpifur, ofendohen, shanë dhe pastaj përqafohen, janë falë, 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 janë si me thënë, afrimit të me Romeon për të qënë viktima e radhës. Unë me Romeon ka pasit më një raport të mirë. Ti me Romeon nuk e pasur raport të mirë, me Romeon ke që në fillim shokë, ke keni përtitur me letë, me thëtë, po më lemo të flasë. Ju lutem respektoni njëri tjetrin, po, Lediona. Lediona, mardënja, ta kanë qënë shokë me njëri tjetrin dhe kanë përtitur me zëtë lartë, pastaj, kur ndodhi zinxhiri, u zunë bashkë, e prishën mardënjen, dhe tani, pas i erdi një dronë, ku tuaj, gjithë më bashkë, unë në duhe nësërish, ashtë me vërtet, dhe unë i kam thënë Ledionës, Lediona kapet me mua, sepse unë i thash, mos bëj kompetente dhe ti tuaj sasaj, duhet jesh lojtare me forcë, vetë duhet jesh me forcë nëse jam forcë. Unë me ty nuk i kam pasur marrëdhëniet e mira në këtë lojë, unë me ty jam kundërshtar, dakor, dhe ti nuk duhet të ndryshosh tek marrëdhënia e Rikës. Pra, Rikja e kishte tek marrëdhënia që unë kam me Egën, dhe ja ka shpjeguar që për shkak të historisë së saj, Okej, çaj, do doja të dëgjoja pak edhe Eriolën edhe Rozën, Eriola. Po neve apo? Edhe juve patjetër, po të dëgjojnë vajzat një herë. Ladies first, një sekond. E para, po e nisë... O, zotin madhë. Po e nisë nga fundi me mënyrën se si jam drejtuar Julit, është për vetmin fakt se mua nuk më pëlqen që dikush të më thot ose mos ndërhy, ose mos hesh, dhe kur kam konsiderat, ja kam thënë, Romeo mjaftë. E kam mikrofonin e fiku, Romeo mos e vitë më ndjenë. Ja kam thënë dyherë në konsiderat, dhe kur e shoqë që në një diskutim dhe si për ku isha e përfshirë dhe une bëri, doja që të gjithë këta banorët, nisur nga vetja dhe gjithë banorët që thonë jo ju përdoreni vetëm për faktin që ne rrim bashkë dhe shpenzojmë bashkë ko, të kuptojnë që unë këtu jam në loj, kam lojën time dhe nuk më thot as kush, as hesht, as fol, as reagos, jo, mos reagos. Jo, Juli të ka thënë me ndo, po mos me ndo me zë. Po me zë, normalisht do me ndoj se këtë tip kam unë dhe nuk i takon as Juli, as Romeo, as Eglës. Po të ka thënë mëj motër. Ta...
ta ndryshoj, ngrita zërin për veten tim e mos bëj zhurmusin. E dyta, ajo që ka vënë re Rikja, që duket sikur un jam veçuar, është se un nuk e evitoj dot të konsumoj një bisedë me Eglën, një mirëmëngjes, por të rri aty pas asaj që ka ndodhur, normalisht nuk më pëlqen dhe tentoj të mbaj qëndrimet e mia. Nga ana tjetër, dhe një situatë që dua të cek është, nuk më erdhi mirë dhe që Rikja erdhi më mori, më foli për Ledionën. Të thash, po ja kam thonë dhe sa, për Ledionën më zhuar pak në pozitë. Jo, jo, me mua e nga... O, që kur jemi duer, një minuë, këtë po pasaj, e kemi përkuar për jeti. Mos gjinje, mos gjinje, mos gjinje, se si dhe si bajtë, se si qërë dhe pozitiva. Ma ke të më dukto, e kemi përkuar për jeti. Mos gjinje. Po flisni, o, Ledion, Arike, që coni se... Jo, Ledion, vërtet. Po, që coni, ju lutën. Patët kohën tuaj. Roza, a ka një qarje me zvajzave, apo jo? Jo, po, duket e qarje. Ato Ledion. Apo fshati që duket s'ka nevoj për kalauz. Okay. Una, para disa prajmeve, një sekund, Ledion asë më dha fjallu. Para disa prajmeve, Ledion të thash, këtu marrëdhëniet me njëri tjetrin, shkojnë në bazë të dinamikave. Nëse ka përplasje kundërshtar të rinë në bazë të ngjarjeve, kundërshtar të vjetër, armiku armiku tim, bëhet miku im, është kjo shpreha që kam thënë dikur, dhe ti Ledion më the, pra shkoni nga frynera me të qeshur, nëse mban mend, pak a shumë ajo gjë është edhe tani në bazë të interesave, të dinamikave, të presionit, të nominimit. Shkojnë marrëdhëniet që shohen, bëjnë një syqon, një veshur. Me çdo prime që kalon thua ti, merren ca mesazhe dhe natyrisht era fillon të ndryshojë. Sikur vjen një paksyze të re. Okej, Juli. Juli. Për ta mbyllur. Sekond, o Ledion. Qetësi dua të dëgjoj. Goca, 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 Lediona. Lediona. Rike. Po. Dëgjose, dëgjo. Se pastaj do mërziteni kur shikoni veten ke portokallia. Kështu që ashtu. Po le po, Juli, më thuaj pyetja si se dëgjova. Pyetja ishte si ndjehesh ti se të shoh shumë të qet. Po i qet jam sepse marrëdhënia ime me gjitha vajzat. Faleminderit, faleminderit. Marrëdhënia ime me gjitha vajzat, besoj publiku e ka parë, është e shkëlqyer që ta dish, që ta din gjithë dhe e din atë gjën. Por ka një sulm të organizuar për ta përçarë këtë lloj grupi që ne shkojmë shumë mirë me njëri tjetrin. Nga? Po, nga e gjithë shtëpia në përgjithësi, nga e gjithë shtëpia. Po cila po, se ju jeni gjysma e shtëpisë. Po jo, ne 4-5 veta jemi që rrim dhe shkëmbejmë biseda me njëri tjetrin. Tani qetësoni more, qetësoni. O, Juli, djeni një bisedë, djeni një bisedë me Rozën, ndërkohë që flisnit për diskutimet e vajzave, i ke thënë Rozës që si do qoftë Roza nuk dalun keq, ato dalin jo, keq. Sepse, thash këte, që unë edhe e kam shpjeguar dhe në dhomë të rrëfimit. Unë i shof njerëzit me cilët ri i shof si personajë, si personalitetin vete, të cilat kanë ardhur për ta fituar të loj, dhe jo për të punuar për dikë, apo për të punuar dikush për ata. Që do të thot, unë kështu i shof dhe e kam thënë që në fillim dhe deri më sot. Dhe i respektoj pa fund, sigurisht në 73 dit ka njëri u edhe ndo një fjallë që e shkëmben me njëri tjetin, por unë shkoj në mënyrë të shkëllqyrë. Më bëri habi një gjë, ata shpjegoj dhe atë. E kam thënë për Rikën atë, sepse e kam thënë dhe Rikës edhe e kam thënë dhe Bacit. I kam thënë që... A mendon se Rika mund të jetë viktimë e rrahës? E kam thënë me gjysmë shakas, duke pas parasysh. Ta shpjegoj, prit, ta shpjegoj. Vetëm unë që s'jam. Po ta shpjegoj me Rika. Ne do të. Po ta shpjegoj me zemra. Për shkak se Romeo her pas here mendon që njerëzit që kam afër mi godasin dhe mi heqin. Siç ndodhet edhe me vesën. Dhe thash, po afrove, ep, do ikesh. Jo, nuk bën. Mirë, okay. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Është për shakak jo dhe ja kam thënë të bacit. Nuk e besoj. Nuk ka rasti. Nuk e kam thënë tani ajo që dua të them unë, ajo që dua të them. Se ke thënë këtë konotacion. Që po e përsëris, me Eglën kam patur ups and downs, është vërtet, por me Eglën kam dëshirë të sillem në këtë formë, e kam zgjedhur dhe vetë, ajo ka zgjedhur, i din të dy raportet me njëri tjetrin, dhe nuk ka si gjë për të çuditë dhe po, i kemi bërë deklare këto. Keni qenë gjithmonë shumë. Me pjesën tjetër, shikoj, u habita shumë me pjesën e Romeos që atje kërkon ta
kërkon ta të heq nga vetja. Juat me Ledion mirë fjalën se nuk dua të ndryshoj. Por Rikja, ta shpjegoj. Nuk shikoj që shkojnë nga shkollë. Rikja, po dy gjela do kapen. Shkon nga shkollë, dy gjela do kapen. Romeo. Por Rika, flas deri në fund. Rikja. Rikja është një personazh. Rikja, sidomos Rikja është një personazh që mua ma ka bërë disa herë të ditur që nuk ka asnjë lloj lidhje, po kështu po i them, grupazhi është vetëm lojë dhe do ta luaj lojën së vetë. Ma ka bërë të qartë të gjithë dhe mua dhe të tjerëve. Okej. Dhe siç e shikon marrëdhënia, dua të thon top, kështu që le të flasim patjetër, patjetër. Testosteroni dhe estrogjeni që vërtet. Ti jesh publiku duhet të ndaj, të besoj më shumë fjalët apo veprat, Albër. Kujt i beson ti, fjalëve apo atyre pamjeve që pe? Unë besoj pamjeve që par, sigurisht. Tani, unë mendoj kështu, ka pasur një grupim të Julit me disa nga vajzat. Për shembull, Eriolës i ndryshon intonacionin e zërit vetëm me Julin. Që është diçka që bie në sy. Lediona deri para pak ditësh pothuajse ka qenë në koherencë të plot me gjërat që bënte Julin. Por çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur ajo që mendoj që prej 4-5 primesh, në nëmbrellën e Julit, gocat nuk e kanë kapur dot prime-in. Se ka qenë faktori kryesor në prime, ka qenë Juli, në disa situata. Dhe kanë tentuar të lëvizin nga kjo marrëdhënia për të krijuar lojën e tyre. Po nuk kemi lëvizur nga marrëdhënia, se thjesht kemi bërë një diskutim. Jo, për mua keni lëvizur nga marrëdhënia, se për shembull, edhe kur të thon ty që ti je në hijen e Julit, ti gjithmonë thua që jo. Unë jam vetë lojën time. Mirë, për mua ke qenë në hijet e Julit. Pavarësisht se ti mund të kesh vendim tjetër. Që ka pas Juli? Po, ju keni bërë sulm në grup. Ju keni bërë sulm në grup. Po. Ju keni qenë të unifikuar për sulmin që keni pasur në grup. Po. A mund të flasë të bëjnë analizë? Me Romeo kam qënë që në filin. Po të me jebë një koqë të mbarojës. Po fletë arbri, po fletë arbri. Po arbri. Se u knaqë, Romeo. Po arbri. Pra, analiza që duhet bëjë unë është, e forcon, apo se forcon Juli në kjo marrëdhënie me vajzat? Për mua jo. Sepse publiku është aji që i shikon gjitha 24 orë. Dhe a je i fort? Pra Juli deli do për thua ti duke... Për mua po, për sa ko, për sa ko, për dorë vajzat, për t'i unifikuar në një mëndje, edhe për debatet që ka me banorët të tjerë, kjo dhe thot që i duhet mbështetje nga kjo grup vajzash për përbaluar debate brënda shpis që ndoshta brënda shpis mund t'i fitoj. Por se si e ka raportin jashtë, të nuk e dim. Si s'ke ndërhyrë, Legiona, ke ndërhyrë? Po ti e debati që nuk shpaj. Po ti e debati që nuk shpaj. Një moment, banor, qetësi, lutem. Qetësi. Grupi, klasa, qetësi. Atere, kjo që thot Arbri mund të qëndroj, por me qënë se unë jam i apasionuar pas fizikës, qëndron edhe tjetra. Pse të harxhoj Juli energjit, ndërkohë që mund të shpenzoj energjit e trupave të tjera aty brenda. A i po rezervon energjit. Pra, Ledion, Juli, unë mendoj që në ka një moment që në një farë mënyre të paktën pas gjithë saj kohë, i ledzohet loja, është fikë, për mua pikërisht sepse sidomos nga ky klip kuptohet qartë që Juli po tregon shumë i kujdesshëm që mos harxhoj energjitë kota dhe ka përzgjedhur në një farë mënyrë i mençur si është duke ja lexuar edhe personalitetet nga pak vajzave, ka përzgjedhur disa nga vajzat që i ka parë si më të lehta për t'i patur në krah të sigurta. Dhe e vërteta është që në çdo debat që kanë patur, edhe një natë më parë, edhe dy natë më parë, sidomos edhe në momentin me Meritonin, me Ilnisën, tani që ishin të dënuar ata, në fakti kësa debatonte Ilnisa, ishin të tre në korë që nuk dalonin. Juli, Eriola dhe Lediona të dhoma e gjurë. Prit, s'kam baru,
s'ka mbaru. Shiko, ju thoni sa doni jo mi jo, un kshu ju kam par, ju minimalisht, minimalisht kuptoni që në këtë Shqipëri të tërë ka një njerëz që ja mund që ju pas ka par kështu. Këtë kuptojeni, pastaj analizoni vetë me veten tuaj. Ndërkohë që në pjesën tjetër nuk është asgjë të keqe që të ketë aleanca, se në fund ditës kemi diskutuar që nuk këtë punojmë me për Big Brother. Më i fortë është ai që arrit të ketë sa më shumë banor afër vetes. Rikja ka qenë gjithmonë e distancuar dhe në një farë mënyrë ka shkuar ashtu siç ajo ka ndier. Unë këtë kam parë, nuk më zgjuhur si u ka bërë ndonjë lojë. A ishin këto ditët e fundit të grupit të Julit sipas teje? Jo, nuk mendoj që janë ditët e fundit të grupit të Julit, por mendoj që Juli si mençur që është, ndoshta mbas kësaj loje po shet një lojë që mund na dali pak më vonë në skeq që ka lidhje me Eglën dhe Heidin. Po Juli, një fjalë kam. Po, po ta shikoni në klip, i vetmi konflikt që kam unë me vajzat është mos ndërhy, që do të thotë ne i kërkojmë her pas here njëri tjetrit të mos futemi. Po, edhe vajzat me ty këtë konflikt kanë, sepse ti nuk i lë radhë atyre për të qenë protagoniste. Juli, një sekond, Juli, se Francesca jo më kohë të ka marrë vëmendjen tënde si një super lojtare që analizon skemat, luan më vete, por ju godet të gjithëve. Dhe gana tjetër janë kohë që ti si jep vëmendje dhe po e bën sikur është transparente, sepse ti çdo mbrojtje mbrëmje në një farë mënyre tek sa mblidhesh me miqtë tu te dyqani, siç ja keni vënë emrin ose edhe te dhoma e gjumit. Nuk është se nuk konsumoni skema apo se si do godisni apo se si kujt do disfruleni. Se cila vajzë duhet të afroj, Eriola duhet të afronte para dy javësh Francesken apo jo? Se bëre po të bëra. Tu kërkua. Okej, dakor, dëgjoj. Tani do doja më së një moment. Atëre, qetësi se është edhe e martë, mos harroni që java është e gjatë dhe duhet të kem zë edhe për të shtunën. Ju lutem, qetësi, Eriola. Atëre, qetësi. Atëre, Romeo, kishe për të bërë një analizë, ke kohë 4 fjali. Po, kam kohë 4 fjali, po janë 14 veta. Tani, dahet spija në dy grupe. Një moment të zmadhojmë pak planin se na pëlqen ajo gjëja që bën me atë. Mirit, më lini të flas, nuk ju ndërpreva. Është grupi i Etmirit, është grupi i Julit. Të dy funksionojnë njësoj, punojnë me grupe dhe nuk luftojnë tek vetëm. Tani Francesca ka pozicionin e Ledionës, rekruton. E pa në Riken vetëm, ja lëshuar që të dy për të kapu Rike. Kjo është loja që për këta. Tani, ju vjen njës, ju vjen njës, kjo të analiza e. Nuk në preva, shot top. Ju lutën të të digjojnë. Tani, më lini të flasë, ju lutën më lini të flasë. Kemi të grupi i Julit, kemi Rozën, kemi Ledionën, kemi Eriolën, Rikja nuk është, dhe të grupi e Mirit, kemi Franceskën, kemi Meritoni, kemi Ilini, Liami nuk e di ku do shkoj. Tani është dhe Egla, që Juli e ka marrë. Romeo, E ka marrë e ka të rejshur. Romeo, po ti këke. Si? Këke ti. U ka të kostumi që ma ka nësjet të shpis. Është momenti që unë të shpëtoj tre prej jush. Po e gla duke e qëndruar në kontur. Faleminderit. Heidi, qënë këdhe ti Heidi, aty brënda je akoma. Po. Good to know. Okej. Atere, publiku ka vendosur që të shpëtoj si fillim tre emrat që do të lexoj në një rend të pacaktuar. Mes Eglës, Ilnisës, Heidit, Ledionës dhe Jetmirit do të vazhdoj qëndrimin në shtëpi. Egla Ceno. O
Okej, publiku qetësohemi, qetësohemi se nuk jemi në finale. Vazhdon rrugtimin. Heidi! Kanë ngelur 3, do të shpëtoj edhe njërin, ose njërën. Ju lutem publiku, ju lutem. Mes Ilnisës, Jetmirit dhe Ledionës, publiku ka vendosur të vazhdoj qëndrimi në shtëpi. Jetmiri. Njëra mes marrëdhënies së pamundur Ilnisës dhe Ledionës do të largohet sonte nga shtëpia, por vendimin për to do të japim pas pak. Kështu që mund të uleni, mund të reatoni. Goca. Vajzatnie. Pa lidhje më burr, po do të Ledionë, ata Ledionë duhet të jenë po gjelë do Ledionë. I tha, i tha, po do të sqarojmë të katë të tre. Aha, mirë. Po besoj Ledionë është i pjekur, nuk bën graska tua. Nuk bie aty graska. Ja, ata kemi këtu pas krave të mi, janë studentët e UET-s, të cilët do të shkruajnë teza diplome të mrekullueshme në këtë vit shkollor që burojnë pikërisht nga studimet antropologjike të atyre që bashkëtojnë në atë shtëpi, për të cilët natyrisht jemi mirënjohës sepse po na mësojnë të gjithëve kufit e personal të secilit prej nesh. Kështu që kjo është pak po e sigurt. Është koha tani për, më thuaj një titull telenovele se ti je i famshëm për këto. Sara Svatiçande. Ata e kemi thënë një herë, një tjetër. Bidaj. E kemi thënë dhe këtë. Po këtë e bukur. Vetëm do duash. Kloni, ka qenë ajo e klonit. Dashuria e parë e Top Channel. Shiko, unë mendoj që kjo e Heidit dhe Romeos është pak ngjashme me Beautiful-in. Pra është një gjë që nuk mbaron asnjëherë. Dhe hyn gjithë fisi. Pra ti, ku diun, ke varrosur gjyshin. Po, dhe gjyshi tjetër. Ndonjë, ku diun, të... Dhe vitrina, qi vitrina. Po, po, të gjithë dhe të gjithë janë familjet e Brukut. Tani nuk dim se kush është Bruku në rastin konkret, po kështu është telenovela e atyre të dyve. Pas takimit ton të së shtunës, Romeo dhe Heidi kanë kaluar sërish kohë me njëri tjetrin për tu sqaruar, shojmë nëse e kanë bërë sqarimin apo jo, do të lidhe me tam. Kontradiktor. Jam sërish me ju dhe është momenti tani për të folur për çifti në kriz, Romeo dhe Heidi. Pasina e pyetë, darse e kaluam. Jo, në fakt nuk e keni kaluar sepse me kërshëri kemi ndjekur sqarimet tuaja të këtyre ditë tani. Juve edhe mund ta keni kaluar, ne thjesht duam ta zbardhim historinë sepse vazhdojmë ende të jemi të pakuptuar në lidhje me raportin ekzistues mes ju të dyve. Edhe mbas takimit të së shtunës, Romeo sërish ka kërkuar sqarime nga Heidi, sqarime të cilat, me sa kemi kuptuar, nuk kanë qenë të vlefshme për Romeon, pavarësisht se Heidi është përpjekur me të sajën, dhe çdo gjë është përmbledhur në imazhet e klipit që do të shohim bashkë. Tu në shtëpi kanë kaluar ca ditë shumë të këqija për mua dhe për Heidin. Mos kanë fjet rehat. Mund të kenë 2 javë, 3 javë që nuk flet rehat, më del gjumi natën dhe pa arsye ndonjë. Un funksionoj me ndjesie. Un funksionoj me ndjesie dhe me nuatja. Është bërë vështirë bashkëtesa ku bëna. Me është në një situatë që vetëm vetja vetë e shpëton dhe ka qenë keqë. Në të këtë shumë exageruar ajo që bën ti. Është me leti të lidhësh fjet me dashnin. Është me leti, po. E kje ka bimë. Më vjen keq se... Më vjen keq për... Për gjithjen time që...
mori fund me vërtet, me vërtet. Kam ndyshje, kam ndyshje, më dëgjo, po ja fut kod, po ja fut kod. E situatës. Po ja fut kod. Jo. Dhe ato më ndyshje që kisha un, po të them, më ndyshje që kisha un pas videos. Më ndyshje, më ndyshje, më ndyshje që kisha un pas videos. Edhe ftofsia jote, unë kam çu shpinë, nuk do e kisha çu. Në gro për ty. Ja më mos ta sa. Vetëm atë, vetëm vesën për pas këtu. Si? Vetëm atë e pas. Jo, ajo kish ngel. Më ngeli pen çiko. Çiko është çiko pas shpjeguari. Dhe arriti deri në këtë nivel. Nuk po ja të drejt. Nuk e u shoqja me vetëm mos u bë me rak. Ja mos kalon këto nivele. Mos kalon këto nivele. U preka shumë. Dhe kse unë Lori, nuk të bën mirë kjo ngarkesë. Prandaj them që shiko atë linjën tënde, atë lojën tënde. Edhe mos rrotullo gjërat kota, se po të bën dëm. Romeo, në faktikisht, unë e kam parë, ka disa kohë që i kam thënë, Romi, ti e ke humbur dritën. Nuk më kupton dot. Unë se kuptoj, unë të kuptoj pa fol fare, unë të kuptoj në sytë. Unë të kuptoj në sytë. Të kuptoj në sytë, të lexoj në sytë. E kemi parë në gjendje shumë të rënduar, sa që unë me gocat dhe me të kam diskutuar, je në gjendje ti të vazhdosh dhe 2 muaj në këtë lloj situat. Me televizion, po atje ka shkuar çdo gjë vajmë. Si vajmë? Vajmë, të shkoj vajmë zonë. Pse? Të shkoj vajmë në shpirt, ari datë çdo jo. Çfarë? Çfarë doja unë? Çi dilte vesa. Të mishë mua shoj, të mishë mua shoqja, që mua më ka mbrojt. Çfarë? Më ka mbrojt, më ka mbrojt. Ajo goca mua më ka mbrojt. Më ka mbrojt ova. Se të sishe drejt ova. Nuk shë drejt. Kule Dioni më thaj, shkonë si lojtare, po... Më të saltuar, këse më bravo. A je penduar që i ke thënë nuk kam besim? Sa aty filloj, filloj aty... Ja, aty atë fështë e aty edhe mi. Se bëndat. Po këshu bësht i Romi ku bjen dashuri. Unë e di që je i ai njeriu që unë kam njoth në fillim. Nuk je ky. Je tjetërsuar, t'ka hikë busqeshja, t'shoftë stresuar, të shof të humbër, të lutem gjej veten dhe riktheu ai që ishe në fillim. Vej qels, o zemrës, o trurit. Është vetë një mënyrë. Është vetë një mënyrë që ti të rish rehas. Zema me trurin e do jetë ose jepi dhe një shansë vetës duke ullur krenarin. Se kam të krenarin. Duke kërkuar rikthim. Se kam të krenarin. Jo, duke kërkuar rikthim. Unë duhet kem gabim, unë duhet kem gabim. Mos e mendoj jashtë. Po se këtu brenda. Dhe vetëm një situatë që më ndonë shkjo. A të për i thosha dhe këti për në fiste për debat e limre a dhe vasë. Duhet gjesh vete një herë. Pas taj. Mos duhet alëm dhe dhe vasë. Se ku për fara. Se ku për. Më të saltua këse më brava. Dhe të jetoj edhe një. Romeo, çfarë ke parasysh kur thua doja të kthehesha mbrapa ta jetoja edhe një herë? Doja ta jetoja edhe një herë periudhën kur qeshja me të, kur luaja, kur flija gjumë drek, I don't know. Po hejti është aty, pse nuk e bën? Po, ka ndodhur shumë situata. Ka ndodhur shumë situata dhe dita ditës të bëhet me vështirë. Ndo njerë kemi situatat vështira me lidhjet që kemi jashtë, që janë pa kamera, pa këto muret. Mundojmë të regojmë i kujdeshëm. Romeo, ti e ke vënë re, e pam edhe në klip në diskutimet që ke bërë me një pjesë të banorve, me Julian, me Eriolën, me Riken, ke folur gjithashtu edhe me Iglën. Ato kanë vënë re të këty që nuk je më i njëjti si pas tyre gjithmonë, nuk je më i njëjti, ke humbur atë shkëlqimin që ke pasur në sy, ke humbur atë humorin që të karakterizonte. Kur erdhi Kenda, kuptuam që kishe rënë më shumë se 10 kg brënda shpisë, që do të thotë që nuk është se je duke jetuar këtë përvoj në më të mirën e mundshme. Duket si kur je duke e vuajtur çdo ditë të qëndrimit aty brënda. Ndonjëherë mendoj se problemi është tek unë. Okay. Sa vjen bëhet më vështirë. Heidi, për ty? Po, jo, unë nuk di çfarë të bëj.
ideja që ai është kështu është keqë, më bën të ndihem shumë keqë dhe isha e vendosur fakt që mos ju afroja fare, të isha e inexistente dhe dje ndoshta ishte që e pash shumë keqë të krevati dhe prap ju afrova. Edhe unë e dua, edhe ja thash, e dua të lumtur që luan, që është në përshpi, mundohem t'i them që gjithsesi nuk ka vdek njëri, jemi, ja, unë jam këtu, jam këtu. Nuk kam, por nuk kam si ta ndihmoj kur problemi është tek ne, është tek vetja ime, nuk kam si ta ndihmoj. Këtu është historia shumë e thjeshtë, Ledion. Kemi një person, ju është thyer besimi për ca gjërat mia, që kam bërë që ai shikon që kam bë. Edhe arriti momentin darjes, edhe unë tash nuk di nëse, do më po të respektoj hapësirën. Jo, sa do... Po munoj me respektu hapësirën. Sa do të po, respektoj nuk... hapësira, këtu po prap jemi përbal njëri tjetrit. Te do me gjumë dhe emi, po prap, po pa tjetës, po të them që është e letë për ty. Se, nuk, ku e thashtë? E gjove, jo. A i thot që unë nuk sqarohem, unë gjithmonë sqarohem, por gjërat që i them unë nuk i pranon, dhe unë me thanë drejtë nuk kam qatë bëj. Po, po, thash fix këtë, do me thënë, thash e ti sqarohesh, por sqarimet e tua nuk... funksionojnë. Nuk mbushin mendjen e Romeos. Ajo është i fiksuar që unë du me godita të, ajo është i fiksuar që nuk ka besim të unë, jo të gjërë që nuk është puna tani, është ka ca javë, këtë besimi është thy, ka ca javë. Edhe unë nga ana ime shof që jam sforcuar me ishku, jam sforcuar, do me thënë, me inejt afer, jam sforcuar... që ti të rëgohet që jam nga ana ti. Si që janë sforcuar, si që janë sforcuar dhe unë, mos të të prek, mos të të puth, mos përqafoj. Po mirë, pra, ta shi... Ti jam ohi vete zita këto. Po ti mi ke mohu gjërat, mi ke mohu gjitha, edhe ta shi... Qa, dhe me thënë, ti... Ske faj ti, mos faj jo. Po ti s'ke frik ta mbasësh atë, me sillin. Nuk e frik ta mbasësh. Unë... Do një herë, se arbri të shoqë... Jo, duha të them një gjëra. Mëse e shof dhe arbrin që është... Në momentin që thot, nuk kam besim në gjatë tu, mendoj që... Se dole në kamera që i bezdisur nga situata. Shumë. Se je i bezdisur? Jam shumë i bezdisur, do më thënë. Je me Julin në këtë... Jam shumë i bezdisur, do më thënë, nga kjo histori. Shof një viktimizim, po luhet karta fort e viktimizimit të këtë marrëdhënie. Më ka zënë frika të hap televizorin, se kam halë më të shofë Romeo në duke qa, me na i cep. Njerëzit kanë qenë martuar nga 30 vjetë me 5 kalamaj, edhe nuk kanë bërë, do më thënë, këto sielje. Unë kujtoj që Romeo, kur hyrin shpit Big Brother, sa për mua gjemë rëndësishme është, fitoj të shmimin, nërkoj që Romeo ka harru fare lojen, i shikoj jashtë të pishina, ullur, del, vërdal, bën këto kartat e aktivizimit që është vetëm, po e përjeton shumë keq të gjithën këtë situatë. Dhe në fund të ditës, ndodhemi në Prime, për të 10-ën herë, po diskutojmë për një çift që as vetë nuk e di pse janë ndarë. Edhe vetë nuk e di pse janë ndarë. Është... Nuk janë ndarë. Ato nuk janë ndarë. Ne jemi në shpi dhe i shofim, nuk janë ndarë. Por nuk jeni ndarë. Nuk jeni ndarë. Arbër, njerës të ndryshëm ndjenë ndryshe dhe reagojnë ndryshe. Nëse ti e kesh shëmbull këtë njeri unë 35 vjetë martuar me 5 fëmijë dhe ka reaguar ashtu, ndoshta e ka konsumuar jo, me gjitha. Jo, unë po them s'po të besoj, ti thu. Unë nuk besoj fare te viktimizimi jot që bën ti. Është mendimi jot. Si është atje mbishin që ti vi keq njerëz me këtë. Po çfarë ndjesi është? Po keni, po jeni të rritur, më keni, keni nuk futesh dot. Jo, unë futem son për këtë punë jam këtu. Futesh brenda e doktorit. Jo, jo, unë futem për të analizuar këtë marrëdhënie, se për këtë punë jam këtu. Po, pra, brenda nuk futesh dot. Dhe për mua ti je duke luajtur kartën e viktimizimit. Kaç po bën ti? Po jam këtu po bën rinë për cepa, ti duke qartë, këtë po bën. Çao po jun, po. Duke qartë. Duke kam përjetuar shumë keq. Po vini atje, hajde brenda këtu me Julin. Tash më duket këtu me mua, të vini Julin te barrika. Më duket se këtu me mua. Më duket se pasi akuzove Hedin 3 javësh, tani më duket sigur fajin e kam mund. Një telenovel, domethënë në nivelin super superior. Zero me atë lut. Po sigurisht më shqetëson. Më bezdis. Më bezdis sepse mendoj që po luam kartën e viktimizimit në këtë marrëdhënie. Po si po luaj kartën e viktimizimit? Ja, pra kështu po e luan, duke krijuar këto situatat. Duke ndejt vetëm, duke u sjell, duke u sjell me ato banorët e tjerë që sikoj se është shumë e vështirë. Po më gjykon për ndjesinë time me fjalët e Julit. Është mendimi im, o zotri. Si? Është mendimi im. Po pra, po ta thash se fillimi është mendimi jote, edhe nuk pa pranove.
E para priva, se djesht do thone, kjo është mendimi ima, ishtë mendimi jot. Jo, Romeo, unë jam këtu për të analizuar situata. Po, bënë si doktor, abur. Po, përsi janë të detektor. Kam të bëj me dy njerës të rritur, si që ti dhe Heidi. Po. Dhe, ku shikoj që dy njerës të rritur, edhe pse 3-4 javë diskutojnë me njëri tjetrin, nuk kuptojnë arsye pse janë ndarë me njëri tjetrin. Dhe për mua, më lind. Po pra Romeo, ti vendose të hysh aty se s'futa vllai jot me zorë, se po më kthehesh mua sikur të futa vllai me zorë. Po e di, se vendosa. Unë di që ti hyre, dhe javën e parë të kam dëgjuar që ishe i fokusuar për të fituar çmimin. Për mua, ti nuk po bën asgjë për të fituar çmimin e madh. Nëse ke këtë dashuri kaq të madhe, domethënë, dhe nuk e do më të fitosh lojën, hajde në studio dhe lejë tjere të luajnë, të për them. Po mirë, shumë mirë. Oke, perfekt. Perfekt. Ikim së mëna. Hajde. Ikim, e kam sërësishtë. Se më bëj shaka, më bëj shaka. Ri. Ori, a të duket për të qeshur kjo situatë? Me thënë të drejtën, Ledion nuk duket fare për qeshur, edhe nuk duket për qeshur asë mënyra se si Romeo ju përgjish pyetje së fundit edhe Heidi me të drejtën e sajtë të Zotit dhe atë përgjishje, po që gjithë shpijat dhe njëherë të ndoan që dhe këtë moment ta kthejnë në avantajin e vetë. Nuk më duket asë për qeshur që unë, Romeo, nuk e kam parë që nga dita e parë si lojtar me thëndrejtën, e kam thënë disa herë në këtë studio që vetëm Romeo në aty brënda shumë ja kuptoj edhe këtë që thot personale, ka ndryshuar këtë mentalitetin e lojës, e gjithka është kuadrë të lojës, nuk ka si tjetë gjithka në kuadrë të lojës, kur aty brënda është një eksperiment social dhe ata në fakt me gjithka që po luan janë dinjat e gjithse cilit, dignitetit i gjithse cilit, karierat e gjithse cilit, emrat e gjithse cilit. A i është tretur dhe unë e kam parë gjithë shpinë gjatyre ditëve që shkojnë me bugë në mbrapa, kam parë Rozën që kujdeset, kam parë Riken që kujdeset. Kjo nuk e bën atë gabim, kjo e bën atë një djallë që ndoshta nuk di të luaj, nuk mund të bëj skema, ama është i vërtetë dhe ndjenjat me sa duket për atë vajzën i ka gjithashtu të vërteta kur i thot, hajde shpirti ikim të mu dukë shumë i sinqertë. Unë do të doja, Heidi një sekundë, unë do të doja, nuk di ta menaxhojo, Heidi a dera ty i shkon pjekuria ndjenjave të veta, ti je shumë mirë, ti mos ndrysho asgjë, ti je shumë okej. Po, diskutoja për Romeon, unë i besoj dashuris tuaj, por i besoj dhe faktit që ti ke hyra të brënda vetëm dhe s'ke pse mos shkosh dhe në finale me lojën tënde. Dhe Romeon gjithashtu, ama në një qift, do më kishte pëlqyër për shëmbull mua, që pse jo, ju të dy, nëse realisht i keni këto ndjenjat, kaloni si gjitha qiftet të bëjnë edhe kuptoj presionin që gjdo fjallë aty brënda peshon më shumë, kujtoj presionin që gjdo njëja aty brënda ju hedhë dyshime për ndjenjat, dyshime për lojën, dyshime për skemat, por mua për shumë më ka bërë shumë të reflektoj fakti që dhe Juli këto dy dit ka qenë më i kujdeshëm ndaj Romeo, sepse me sa duket, ka një ndjesi që ju atje përjetonin ndryshe dhe ndoshta ne nuk arrim të lexojmë deri në fund. Kështu që deri në fund, se sa sinqert jeni me njëri tjetrin, këtë e dini vetëm ju. Po në një çift që partneri për shembull atë vajzën ta shoqëroi deri në finale dhe thotë hajde zemra se m'ken krahë, do të çoj deri në finale dhe fitoi ti, nuk do shih asgjë të keqe, madje do e bënte fituesin sytë mi. Gjithashtu edhe nga ana e vajzës, po do preferoja të ishte e kundërta për një herë të Zotit kishim këtë modelin tjetër. Heidi, kishe diçka për të thënë? Jo, po them që nuk e di si nuk është vënë re, që në para kësaj krisis totale, dhe më thënë që për sytë e mija i mi holi poshtë gjitha, si nuk është dukë që unë i kam shku mrapa, dhe më thënë. Është dukur, Heidi, dhe nga kemi dhe më thërë. Që unë se po dalë, lojtarja male, kuptonë, edhe unë këtë e kam shku. Heidi, kush e thaj që ti e lojtarja madhe? Askush nuk tha që ti nuk i shkon brapa. Askush nuk e kundërshtoj. Për kundra zi. Heidi, për mua ti, sinqerisht, ke bërë shumë më shumë se që të takon të bësh aty brënda. Je shumë okej. Drejtimi ishte komplet tjetër. Por, Ledion, doa të them dhe një gjithë tjetër, në njerë kanë dhe frikë të flasë. Se? Po, ndoshta dhe i gjikohem. Si që gjikova dhe tani. Qiko, ne jemi të destinuar të gjykohemi. E rëndësishme është që të na jepet fjalla në mënyrë që të mos para gjykohemi. E kupton sa e vështirë është këtu kur vetëm të kjo dhoma apo i numëroja sot janë 11 kamera,
që unë të them e ndimin tim dhe them ati që kanë këtu brënda. Pa lënduar njeri, pa u kesh kuptuar, pa kesh kuptuar se unë marë përgjegjësi dhe pa dash dhe pa që nevojat marë përgjegjësi, unë e di që kjo vajza ka një familja, edhe janë koshien për këtë gjë, dhe e di sa mund të ngarkojnë familjarët e kësaj në shtëpi. Romeo, ato të them një gjë... Jo, më lita mbaroj, më lita mbaroj. Të them një gjë që e di që... E ti që do e kuptosh si vlonjat që je. Ti zgjodhe të hidhesh në një det, në 13 janar. Po. Filo notin, Romeo. Noto. Unë nuk e kuptoj sepse duhet që ta lësh veten të mbytesh, ndërkohë që ti di të notosh. Dhe çdo gjë që të vjen përballë, në vend që ta përdorësh në avantazhin tënd, je duke e përdorur në dizavantazhin tënd. Ledion, në momentin... Në momentin që jam futur brënda, i kam bërë një premtim vetes që nuk do të thyeja që unë nuk krijoja marrëdhënie këtu brënda. Edhe që ke qa pastaj? Dhe më dëgjo. Më dëgjo, ju se dini më qa do nëzira goja. Dhe e theva këtë premtim, sepse pa shedin. Sepse më qëlloj, këtu. Dhe është e vetëmja gjithë që urejt e këvetja, sepse është e vetëmja që mua më zirë nga kontroli. Dhe këtë nuk ma shikon do të asë arbri, dhe asë në i tjetër. Por kjo vajza është e vetëmja këtu në shpi, ndoshta do ishte dhe jashtë, që mua më zirë nga kontroli. Dhe unë këtë gjinë e kam luft me vetëm. Unë po të them vetëm kaqë, njëra pa tjetërën mund të egzistojnë. Pra ti mund të kesh një raport, më falë, shiko Ilnisën dhe Meritonin. Janë të dy, qift, shumë i mirë, shumë afer njëri tjetërit, mbajnë gjithmonë krane njëri tjetërit, janë gjithmonë support për njëri tjetërit dhe luajnë paralelisht me këdo aty brënda. Nuk e kuptoj pse në rast, Sara dhe Bardhi, e njëta gjë, nuk e kuptoj pse në rastin tënë duhet jetë kaq e vështirë. Pra këtë gjën e besimit që ke, pse do ta kesh kaq të vështirë? Në fund të ditës, shiko kontekstin. Nëse juve doni të rini me njëri tjetrin, do rini me njëri tjetrin aty ose jashtë asaj shtëpie. Por të paktën ndaje mendjen dhe luaj lojën tënde. Kujtohu Romeo për çfarë hyre në 13 janar. Kujtohu, Heidi e ka të qartë situatën. Edhe kur ti me Shaka thua hajde dalim, Heidi thotë jo, bëj Shaka, unë do rri këtu. Pastaj mbasi të dalim, shohim. Por e ka të qartë, pra ideja është të qartësohesh. Unë, shiko, unë ca momente, në shumë momente, e kam hedhë poshtë me vërtet lojën edhe ndoshta edhe më shumë. Unë e kam hedhë poshtë, me vërtet. Vazhdoja, dhe me thënë, e kam vanë vetën totalisht në venin e Romeo shumë shpesh, edhe për hirë të asaj ndjenjës, me vërtet e kam hedhë poshtë. Tashi në momenti që a i me hedhë poshtë, totalisht mua. Më shiko, si lojtare, më fyen, edhe ndryshon ide për çdo sekond. Unë nuk dua në fakt duket si edhe egoizmi imi, po në fakt nuk dua që asaj vetë ta helli këtë gjë, sepse më ka thënë vetë kur jemi nda që unë kam ju këtu për i qëllim edhe tim ke dalë jashtë llogarie. Dhe unë i thash, do thush më gjë? Jo, dhe i ka. Dhe faktikisht nuk mund të jem unë ai njeriu që të jep tani forcë, se është e vështirë, është falitje. Kjo është. Edion, do më thënë në Romeon unë e njohë prej 3 vitesh. E njohë jashtë, që në Big Nish, po e njohë pasaj edhe për shkak të ekranit, kam qënë dhe në emisionet e ti. Dhe unë e njohë karakterin e fort që ka Romeo jashtë. Dhe sigurisht, kur bëj një analist një situatë, unë marë parasysh Romeo në që njohë. So, unë Romeo nuk e njohë sot nga Bigu. Dhe kur flasë, mendoj që flasë me një djalë të fort. Të pak nësi që kam lënu, se tani brënda mund të ke ndryshuar. Dhe kur ngulmoj faktit dhe them që Romeo, për mendimin tim, këtë situatë do të sjelli në favorin e ti, unë mbështetem tek përshtypja që kam krijuar për Romeo një sot, por për një kohë të gjatë. Që unë ditë paktën që para se të hyje, unë do të fitoj këtë program. Dhe për mua nuk po bën gjë për të fituar programin. Unë po të them që ti fletë si kur problemin me Heidin ta kam kryuar unë, apo Ori.
Po pra, një minut. Ti hejti në kërë aty, ko keni sa dush. Po. Keni 3-4 javë, flisni dhe bini dakord për të mos u marrë vesh me njëri tjetrin. Pra, ka diçka këtu, se dy njerëz të rritur din ta gjejnë gjuhën në komunikimit për të marrë vesh me njëri tjetrin. Po jo këtu brenda ose arbër. Po pse jo aty brenda? Pse jo aty brenda? Po pse janë këto katër mure, janë dhe këto njerëz do arbër. Po dhe çat bën ato njerëz këtu? Po ato njerëz o ka çift që sulmuan ty është meritoni me inicën konstant. Si? O ka çift që sulmuan ty është meritoni me inicën konstant. Po e di që sulmuan. Edhe. Dhe kanë dashur të gjejnë gjuhën në bashkëpunimin dhe kanë gjetur. Po të reagojmë gjithë njësoj, siç kemo bën. Jo, un them, nëse ka dashuri, gjehet vullneti për të marrë vesh. Këtë po them unë. Po patjetër, kush e ka? Po pra, nuk keni vullnet për të marrë vesh. Nuk keni vullnet për të marrë vesh. Kush e ka thënë? Kush e ka të kundërtën? Kam një pyetje shumë shkurt për të dy. Heidi, a do ishe ti okej që ta fitoje këtë Big Brother dhe Romeo të të mbështeste deri në fitore, të ta bënte të mundur dhe më të lehtë që ta fitoje? Po, është normal që do ishe okej. Romeo do ishe okej që thoje Heidi është fituesja për mua, jo Luan, unë e mbështes edhe e çoj deri në finale me pritshmëritë tua, se sigurisht që mund mos ndodh. Po dhana sjell ta. Dhe le ta fitoj Heidi? Pse jo? Po ja u zgjidh ekuacioni lojt paktën. Tani zgjidhni ekuacionin dashuri. Okej, faleminderit. Okej. Po dhe Ana Sjeltas, domethënë është jo, jo, pra Ana Sjeltas, priti erti se ty të pytëm ne kush është lider dhe nga që kishte sikletin e Julit nuk fole. Po pra, se harroj që të thon para 3 javësh. Po pra, se kishe ka që sinqerti thoje, ja, partnerim, ky është lideri, ky ta fitoj. Nëse si përfundim, shqetësimi im dhe i disa banorëve aty brenda dhe natyrisht një pjesë të publikut Romeo është që ti të jesh mirë me shëndetse, kjo është më e rëndësishme. Jam shumë mirë, trajtojnë si të mëro, jam shumë mirë valla. Okej, më valla, nëse ti thua që je mirë për ne kjo ka rëndësi. Pastaj se si zgjedh ti të përballosh jetën tënde, marrëdhëniet e tua, edhe vllain e madh është totalisht zgjedhja jote. Patjetër. Faleminderit shumë, e kam seriozisht faleminderit. Faleminderit shumë, jam shumë okay. Tani është momenti për të shpallur rezultatin final të televotimit. Do doja edhe një herë Ilnisën edhe Edionën të jenë përpara ledit. Dhe do doja të pyesja pak aty se kush mendoni se do të lërë shtëpin. Jetë mirë, po e nisë me ty, kush e lëson të shtëpin e Big Brother? Kush do doje ti ta lindë? A, kjo është një gjithë tjetër, kjo është pyetja durë. Do doja Ilnisa ta lindë shtëpin. Okej, Eriola, për ty? Ilnisa. Kush do doje ta lindë të? Ilnisa. Francesca? Do doja Ilnisa. Ilnisa. Romeo? Vazdoj i qëndroj asaj që kam thënë, Lediona. Lediona. Meriton? Lediona. Roza? Po. A, Liam, falj. Liam, se ti e një shtesë e re edhe për mua duhet mësohet syri zakonisht pjenër. Shtoj që të bëjmë dhe unë i vjetër këto. Do bësh, uroj dhe unë. Ilnisa. Po ndesha që ti këte jetë mirë, pa? Okej, po nuk të jetë si. Roza? Duke ditur marrëdhënien time me Ledionën... Që ke me Ledionën, do automatikisht Ilnisa. Rike? Pavarësisht debatit fundit me Ledionën, unë dua që të largohet Ilnisa. Juli? Ilnisa. Po pra Ilnisa. Kush kam tjetër aty, Julia? Shiko, Ledionë, të dyja gosat janë që nga dita e parë këtu, të dyja kanë qënë luftarake, të them të vërtetën, edhe për të dyja më vjen keq, për se cilën për i tërën vjen keq që të dalë. Por në këtë pik të lojës, edhe për hirë të një marrëdhënie që Ilnisa ka këtu brënda me Meritonin, edhe për këto 2-3 ditët që kanë qënë largë dhe unë jam afër qiftit, do doja të dilë të Lediona. Do doja që të dilë të Lediona. Heidi? Lediona. Okej, Ilnisa e shikon pra ka dhe nga këto. Pa, jo. Egla? Unë i kam pasur me dyja vajzat debate, dhe të dyja të egra, por Lediona ka më qytetari në të lojt e egrë, dhe për këtë arsye nuk do doja që të dilë të Lediona.
Nëse cini rast më lejoni të ju them edhe të ndaj një opinion qoftë personal, mendoj që se cila prej vajzave që largohet sonte, ka qenë realisht një vlerë e shtuar për këtë program, për çdo emocion fantastik që na kanë dhuruar, për historinë e tyre, më pak për teprimet e tyre, por natyrisht njeriu është i bukur sepse i ka të gjitha ngjyrat dhe jo sepse ka vetëm ca nga ngjyrat ato që na pëlqejnë ne më shumë. Fatkeqësisht nuk do t'ja u them tani vendimin. Do t'ju lë të vuani deri në fund, po pse vetëm Romeo të do të thotë 10 kile? Hajde edhe ju 10 kile tani. 12 Romeo, lumsi ti na thuaj sekretin. Po sekreti është futu këtu brenda 3 ditë bie 3 kile. Inshallah nuk jam kile. Unë si punë këtij që tha Arbri që bën 3 fëmijë dhe pastaj si është ajo? Arron këtë pjesën e vuajtjes, ë? Po thoshin para pak Ledion, po thoshin para pak inshallah vin banor të rinj. Po pse i thash u mbazi 5 akoma një banor 1 kile jesh? E kërkuam ne Ledion, kërkuam të mbazin 5. Mbyllim lidhen me shtëpinë. A kjo dashuria ç'na bëri kjo dashuria? Të tretë. Unë ditin që vjen do prezantoj emisionin për puthën, ju e dini besoj. Po, po. Dhe mirë do tretesh. Mirë bën. Me kërkesë të lartë nga publiku. Mirë bën që fitosh imunitet. Nga po. Të forcohesh. Po, po. Tani duhet thënë. Mezi po pres. Po shtoshu pra. Të dy njerëz tridur. Tashmë duhet ta kishin gjetë një rrugë komunikimi me njëri tjetrin, të paktën për të nxjerrë ca konkluzione. Mos janë ai shtritur burrës të 68 e burrës të 25. Po mi më dëgjoj. Po shikoj vetëm që ti ke lindur plak. Po vetë eksperjenca kanë pas. Tani në DNA-n tim e Ori kanë pasur eksperjencën. Dy Romeo që ja dim, Hedi po, një diskutohet te katër fratë. Ti dy di, unë di pak më tepër. Mirë ti e the, një nga jashtë, unë që unë si ty nuk e njoh, kjo është e sigurt. Po, atëre po, publicitet sa të marrin vesh këto që di Arbri se pas kërka. Kush ishin se po fundin? Ky është momenti që t'ju kërkoj Ledionës dhe Ilnisës që të takohen me pjesën tjetër të shtëpisë, sepse i pres në studio. No! Oh my God! Është momenti që duhet të ndajni. Ilnisa po më thot vllai no. Mat që nuk takohesh dot nga afër me Meritonin. Mos e fut kot Ledion, po, lutem thuaj vllai të mas. Është e pamundur. Lutem Ledion. Nëse rikthehesh mund të rrezikosh Meritonin kok me kokë, e di ti. Hajde nuk mund të rrezikosh. Logika, kujtoj gjithashtu Ledionën si e vetmja nga vajzat që ka biletën e fatit Lori Cafe, ta marri me vete. Po se erdhe Viole. Edhe po të premtoj. Mirë, mirë. Ta premtova. Jo se tjetra që thot jo dua qëndroj. Hejdi që e tha, po unë po të premtoj, po se erdhe Dovi. Po ta premtoj, ta premtova. Mos hajde se dolem kokun kokë. Po se erdhe, ta premtoj që Dovi të ti do të marrë. Do ikim në Austri, të atakojmë Loarin dhe të vazhdojmë jetën tonë. Ik! Kena ngel pa urra, fes. Shpirt. Ledion. Më mba njeri o lën mirë. Ciao, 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 shpirtir. Ciao, Kthiu, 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 kthiu. Ua, në kërë të rastat. Të presim. Let's see. Ishte lojë. Do vi, e. Do. Jo, jo, më po qëndroj këto. Jo, më po qëndroj këto deri këti. Leve, të rjo. Do qëndroj këto, se edhe ku më premtu diçka. Me të qëtë. Po nuk duhet të takosh. Edhe po këtë nuk duhet të takosh. Jo. Ok. Vete në ashtu. Mos të takosh. Ti dy gocat. Kam da. Kam da. Kur, për kë po fletani, se dhe vutove që. Jo, kam da, se arma së shumë. Ah. Në në ndalë. Ja të kemi edhe një herë bashkë, lidhemi pak me shtëpinë, meriton. Meriton, më dëgjon? Po, Ledion, fal. Jo, nuk ka problem, mund të qëndrosh aty. Dëgjuam që i the Ilnisës që nëse nuk kthehet, po, do të dalësh edhe ti nga shtëpia. Po, e premtova.
Okej, okay, naturisht, për këtë do të flasim në një moment të dytë, sepse nuk do doja të merri asnjë veprim të nxituar. Okej. Okay. Kemi kalu ditë vështira, ka qenë tension, ka qenë emocionuar, e ka përjetu edhe pjesën time ku e tregova rrëfimin tim. Edhe posh, edhe... Po, e premtova diçka dhe për këtë arsye e pepres këto. Qartë. Do më besoj që do vi. Shkojmë dhe pak në salon. Eriola... Po, Ledion. Di që lidhja jote me Ledionën ishte shumë fort? Apo jo? Po, këtu... Lidhesh për njerëzit dhe për gjitha ta që mund të mendojnë të kundërta na ka lidhur jeta që kur jemi parë me njëra tjetër në bajt dit akoma linjën e jetës tonë, po unë besoj që Lediona do shpëtoj nga ky nominim, nuk e shoh dot duke dal nga dera dhe janë normale që të përjetojmë emocione. E di, Juli, Lediona të takoj e fundit, edhe ti je me besimin që ajo do të kthehet, besoj si Eriola, apo jo? Kam besim që do kthehet, do doja që ajo, sido që ti ishte, sido që ti jetë vendimi publikut që duhet respektuar pa diskutim, ajo ta shfrytëzoi biletën e kthimit nëse e ka, sepse më tha që s'do ta shfrytëzonte, por do doja që ajo ta shfrytëzonte nëse ndodh. Gjithsesi Lediona është një vajzë e fortë, një vajzë me një kaos të madhe këtu në shtëpi dhe dua shumë që të kthehet. Okay. Këthejet në shpi. Po, ju lëmë njëri tjetrin, do të kthehem tek ju pas pak. Më thonë gjithashtu që i kemi në studio, kështu që nuk mund të japim më sinjale nga jashtë, sepse varet se kush do kthehet prej tyre brenda në shtëpi. Zonja dhe zotrinj, me një duart rokitje shumë të fortë, Ilnisa dhe Lediona. Qëndroni aty. Ua, që bëni! Jemi gati me zarfin, presim zarfin në studio. Kushdo që e ka emrin në këtë zarf, po e rithem edhe njëherë, ishte kënaqësi e madhe që t'ju njihja nga afër edhe të jetoja me ju për 74 ditë. Dhe uroj, sido që të vej puna, më të mirën për të dyja ju, brenda apo jashtë Big Brother. Hapim zarfin. Publiku ka vendosur që banorja që duhet të largohet nga ky rrugtim në Big Brother mes Ilnisës dhe Ledionës është Big Brother sonte Lediona. Lediona qëndroa aty. Ilnisa duhet të kthehesh. Direkt. Ju dua shumë. Lediona, ori, arbitri të gjithë, ju faleminderit. Unë nuk e di se si do t'ua shpërblej. Është koha që Lediona të provoj biletën e saj të fatit Lori Cafe. Ka ngelur edhe një bilet vajtje ardhje. Shohim nëse do të jetë në duar të Ledionës apo jo.
është vetëm vajtje. Vajtje. Atëherë jete unë. Kujtoj që nuk duhet të takohet me Meritonin nëse nuk duan të përfundojnë kokë më kokë në televotim. Kështu që shohim hyrjen e saj në shtëpi. Atëre, yje jam me ju, si që shikoni, Ilnisa është kthyer brenda shtëpis, dhe në këto momente, vllai i madh gjithashtu më lajmëron që dënimi i Ilnisës dhe Meritonit ka përfunduar, kështu që mund të takohen. Uroj që t'ju e të bërë mësim kjo gjëja dhe uroj të mos të arroni që jemi akoma në transmitim live televiziv. Si që dini të martave, diçka tjetër që bëjmë këtu në Big Brother është që t'ju kërkojmë juve të votoni për liderin e asaj shtëpie. Kështu që në këto momente hapim zyrtarisht televotimin për liderin. Minutat për të votuar për liderin janë shumë të pakta, kështu që votoni, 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 5-6-6-6-6 nga Shqipëria, 55-0-99 nga Kosova, voto.topvizchannel.tv, My Vodafone app, si edhe numrat e poshtë shënuar këtu, e arroj gjithmonë këtë, për shtetet e ndryshme të Europës, ku shumica prej jush na shihni. Ata që janë nga përtej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Australi, votoni vetëm voto.topvizchannel.tv. Thënë kjo, kthehemi pas pak me të tjera këtu në Big Brother. Ja të kthehemi edhe një herë bashkë në pjesën tonë të fundit për sonte, për pak e mbyllim, nuk e mbajtëm gjatë sonte tash. Okej, shkojmë dhe shohim një herë sakt emrat e atyre që do të shkojnë në televotim, televotimin që e kemi hapur, se shikoni edhe në striqën poshtë, mund të votoni, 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 ndërkohë që shohim edhe një herë se cilët janë emër për emër ata që shkojnë në këtë televotim, nëse na ndihmon regjia. Julia, Egla, Ilnisa, Liami, Rike dhe Roza. Mos harroni që pyetja është kë doni të shpëtoni, njërën mes Eglës, Ilnisës, Julias, Rikes, Rozës dhe Liamit që është i vetmi djalë në këtë televotim. Mos harroni që njëri prej tyre do të lërë shtëpinë të shtunën, kështu që nuk keni shumë ditë për të marrë vendimin tuaj, kë doni të shpëtoni. Shkojmë në shtëpi tani. Nej, i du dhe shpia im, e, po thërë. Atere, yje jam sërish me ju, dhe më duhet ju them që momentet kur jeni në qef edhe kryoni, janë gjithmonë shumë të bukura, me zipresim të shohim. Këtë tre ditësh keni pasur një prov interesante nga Brunes dhe Kol dhe Lobi, të cilët ju dhanë mundësin për të reklamuar, po themi, produktet e tyre në një variant hip-hopi, rap battle, quaj, apo jo? Freestyle. Tani, na mungon aji që kemi lënë të dhoma e dëshirave, nuk u diqë po bënë, shojmë një herë. Erdha, erdha. Erdhe mo? Po, erdha. Po, kushtë të nëzori nga aty? Vlaj madh vetë? Po, vlaj madh për shkak se s'dëgjoja. Po, të këshu është kur në vënd ta ngresh atë zërin e ullë. Gati për të këthyër në origin Meriton? Po, pa tjetër, me shumë knatësie dhe falenderoj shumë vlajnë e madhe krej sponsorav që ma dhanë mundësi me badhen brenda shpis më të madhe shqiptare emisionin tim. Edhe më kishë marë mali shumë edhe kalova i falenderoj edhe se cilin që është mundu. U mendoj që kjo është episodi më i lezeqëm i programit tëndë, se nuk ne e mërë të fatje që mund të shkoni të tjetër. Falenderoj. Si jam o një djanë. Mendoj që
Repistat që ke pasur në program, që kanë qenë gjithë shumë të mirë, janë shumë xheloz për repistat që ke brenda shtëpisë. E vërtet, po bëj zbulim edhe brenda kësaj shtëpie, se pash talenta. Që do bësh një album të dytë me këta të Big Brother 3-shit, ë? Po. Gati për performancën? Gati. Të gjithë veshët nga Juve. Okej, po qo... Duhet të bësh atë shoma qatbit. Këtu ula po qo më kam. A në këm, në këm. Si doni Juve, po në këm bësh më bukur. Jo, grupet, si gjikishi. Po prit se nga atërë. Grupi, po prit pra. Grupi me më shumë like në rrjetet sociale janë... Dum-dum. Grupi Dekoll! Pra, fituan këtë sfidën e më shumë pëlqimeve në rrjetet sociale, Juli, Egla, Roza dhe Lia Amin. Jeni gati! Tekstet. Dijo për qëndrim maksimal se jeni në kohë të parë televizive, ë? Regla, sko si zgjesh regla, jo si regla. Okej. Në këto momente, grupi fitues i cili me shumë pasion u kthy në repin e tyre. Pan shumë vite të cilin patën një mundë. Kur patën shumë vise dhe kur... Një pyetje kam. Kur si kam kuptuar ta që bëjnë... Këto momente vloj ma dhe Ledioni. Papanik. Shona qatë bitë. Brrra! Kytë! Juli! Roza! Roza! Kja është Roza në atimi? Let's go! Hey, you ball! Ju flet grupi dhe ko, më të mirë të Shqipëri, jemi lakë në shmëri. Ju dukemi të vezit, për jemi konkurues, po me bo nervoz, jemi në gjithës dhe rafshue. Ne nuk jemi qilimi, garanti dhe cilësi, po morët me lafe plaka, ta myllim gojë me kohë plaka. Një të këtë Jo, put your hands up. Këtë ba. Ta kujton të jemë orike, vizionist ekologike. Mos kujton të zeta ta. Dridhe like me lesë fabrike, Në të qatë bit. Pa po bom një që surmoz, a do një në përforcut, efikacitet dhe lehtësi. Gratjate, pak dushti. A je bre normal, bre. Goditi, po shprezi. A je bre normal, bre. Kejt, dedo. Hajde, mo Romeo, mos të aboj si projektus. Jam dërtimi sigur, plaku, kam efekt. Shkatë rrus. Forcuar, e në të zënë sa me të duar, lale, je i mbaruar. E kam mytë. Hajde. Un njëm di ami, kur plantë unë godet që kam, në tërton me mu, mos për të zve. Hidni bale, se ka emrin Dekoll kjo me lale. Banderi. Thank you people. Thank you, bro. Heads up, bro. Fotografi. Yeah, bro. Oh my God. Atere, si ishte puna e buxhetit?
Opa! 150! Edhe me 100 jemi të knaq. E kanë fituar buxhetin 100%. Por vetëm grupi i tyre. Që do të kote, Juli, Egla, Roza dhe Liam, nëse do doni, do t'i ndani me pjesën tjetër të shtëpis, në të kundërt, ti hani gëzuar me njëri tjetërin. Faleminderit publikut, faleminderit! Faleminderit shumë! Ju duhet shumë faleminderit. Që më ty prapë. Ne bëm gjitha dhe gjithë për Lobby Home. Ne bëm super këngë. Atëre, kemi ardhur në fund, do doja t'ju thoja që kishte ko pa e shijuar një natë kaq shumë sa sonte. Uroj të jeni kënaqur edhe ju. Meqense jashtë bie shi, nuk do keni mundësinë të përjetoni një nga këto netët emocionuese me muzikë të tjera, po pranvera do vi, do hapet koha, edhe do bëhen koncertet. Sonte shijojeni me njëri tjetrin me ushqimin që Big Brother ju ka sjell aty, okay? Lam gjë tjetër pa thënë. Atëre mbyllim lidhjen me shtëpinë. Suki suki, natën e mirë të gjithëve. Por sidoqoftë, dua ta mbyll me këtë. Ndonjëherë e kemi aq shumë mendjen tek e ardhmja sa harrojmë të shijojmë të tashmen, që ishte e ardhmja për të cilën punuam kaq shumë kohë më parë. A? Kam rënë me këtë shprehje. Ah, ja, ja, shumë e bukur. Unë mendoj që një shprehje tjetër shumë e bukur mund të ishte Polli Pullen Leshit në Kaçilet Leshit. Natë me mirë, paçi pa. Që pa.